Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, mirë se vini në duel. Në qendër të vëmendjes sonë do të jetë sot një ditë pas përvjetorit të themelimit të saj, Mbretëria e Arbërisë, e themeluar në 21 shkurt të vitit 1272 nga Karli I Parë d'Anjou. Ne do diskutojmë këtu në studio sot duke ju referuar këtij formacioni si një formacion shtetëror mesjetar, duke u ndalur në disa pika të rëndësishme. Së pari, në kushtet që çuan në krijimin e kësaj mbretërie në periudhën e saj të parë, apo në periudhën anzhuine, në periudhën arbëreshe, si dhe në rëndësinë që pati kjo për historinë e mëtejshme, qoftë shtet formimit, qoftë trojeve arbërore, arbëreshe apo më vonë shqiptare. Të ftuarit e mi sot në studio për diskutuar për këtë çështje janë Doktor Pravera Bogdani, mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion ton, profesor doktor Luan Maltezi, mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion ton, profesor doktor Luan Përzhita, mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion ton, dhe profesor doktor Skënder Muçaj, mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion ton. Sipas traditës, përballë nesh ka zënë vend ndërkohë dhe publiku në pritje të fillimit të këtij diskutimi, si dhe sekretaria në pritje të pyetjeve, vretjeve apo sugjerimeve tuaja, si dhe në pritje të përgjigjeve tuaja në raport me anketën ton tradicionale, e cila bëhet prezente grafikisht në këtë moment dhe në ekran. Nëse do keni dëshirë të merrni pjesë në këtë diskutim me pyetje, me vretje apo me sugjerime, si dhe në anketën tonë, atëherë jeni të lutur të na drejtoheni qoftë në numrat tanë të njohur të telefonit, qoftë në adresën tonë të emailit. Po, le të qëndrojmë objektit tonë. Bëhet fjalë pra për mbretërinë e Arbërit, por megjithatë do ishte jo pa interes të hidhnim një vështrim në zhvillimet apo në kushtet në të cilat ndodhej Arbëria në shekujt 10 deri 12 apo deri në fillim të shekullit 13. Pra, kushtet në një farë mënyre që bëjnë atë të cilën mund ta quanim parahistoria e krijimit të mbretërisë shqiptare, apo kushtet që çuan në krijimin e saj. Ndjekim materialin në vijim dhe rikthehemi në studio për të filluar diskutimin tonë. Dobësimi i autoritetit të pushtetit qendror bizantin në fund të shekullit të 10 krijoi kushte për zgjerimin e shtetit serb të Rashës drejt jugut, ku vendos qendra politike e shtetit të Nemanjitëve. Kolonizimi sistematik i krahinave të pushtuara pengoi zgjerimin e arbëreshve, duke i shtyrë ata në brendësi. Formimi i shteteve serbe e bullgare në veri dhe në lindje të Arbërisë ndikoi në lehtësimin e presionit bizantin mbi Arbërinë, duke nxitur feudalet arbëresh për të shkëputur nga Bizanti dhe për të formuar principatën e parë feudale shqiptare. Në fund të shekullit të 12, në Arbëri shkruhet për një sundimtar vendas me emrin Progon, që quhet Arhont ose sundimtar, me qendër në Kruj, peshkopat me varësi nga kisha e lindjes. Pasi Bizantin nuk i bëri dot ball invazionit të kryqëtarëve, që më 1204 pushtuan Konstantinopolin, në jug të Arbërisë formohet Despotati i Epirit, në lindje Mbretëria Bullgare, në veri e verilindje Mbretëria e Rashës. Në perëndim të Arbërisë, Republika e Venedikut pushtoi Durrësin duke krijuar Dukatin e Durrësit dhe në jug Vlorën, Kaninën, Jerikon dhe Korfuzin. Në Dukatin e Durrësit përfshihej edhe Principata e Arbërisë. Në këto kushte, sundimtarët arbëresh u lidhen me martesa me despotin e Epirit dhe mbretin e Rashës. Në vitin 1208, pas vdekjes së djalit të parë të Progonit, Gjinit, në Fron vjen një vëllai, Dimitri. Ai kërkon mbështetjen e papës duke premtuar se bashkë me peshkopatën e Arbërisë do të bëheshin katolik. Principata e Arbërisë lidhi miqësi dhe marrëveshje tregtare me Republikën Dalmatiane të Raguzës dhe e forcoi lidhjet me despotatin e Epirit. Presioni Venedikut ra më 1213, kur despotati Epirit pushtoi dukatin dhe ushtri deri në Shkodër. Pas vdekjes së Dimitrit, më 1216, Arbëria u shkel nga despotati Epirit, Perandoria Bizantine e Nikeas dhe Mbretëria Bullgare. Ndonse Arbëria humbi pavarësinë, ajo mbeti unitet politik më vete. Përmendet Grigor Kamona dhe Princi Gulam, deri kur Perandori i Nikeas e pushtoi Arbërinë, hoqi privilegjet e Krujës dhe nuk e njohu Gulamin si princ. Gjendja e krijuar në Arbëri nuk ishte e qëndrueshme. Feudalet e pakënaqur nga rimëkëmbja e sundimit bizantin, zunë të anonin përsëri nga despoti Epirit. Edhe fshatarët u ngritën në masë. Shenjat e para të pakënaqësisë u shfaqin më 1257, por kryengritja përfshiu gjithë vendin. Garnizonet bizantine u azgjësuan. Situata u dha mundësi feudalve serb të shtriheshin përkohësisht deri në Dibër dhe feudalve të Italisë së Jugut të rifillonin pushtimet në bregdetin lindor të Adriatikut.
Mbreti Manfred nga familja Hohenstaufen, që sundonte në Italinë e Jugut si biri perandorit gjerman, vuri dorë mbi Sopotin, Butrintin dhe Korfuzin dhe pas martesës me Tobijen e despotit e Epirit, mori Prik dhe Durrësin, Spinaricën, Beratin, Vlorën. Mëri më këmpjen e perandurisë bizantine më 1261-shin. Territoret arbërore u rigjendën në sundimin e saj, por tani Bizanti nuk e kishte më autoritetin e dikurshëm. Feudalët e provincave ballkanike, duke qëndruar më tepër se gjysmë shekulli të shkëputur nga perandoria, ishin forcuar së tepërmi dhe prireshin më shumë drejt interesit feudal se atij të perandorisë. Administrata bizantine gjithashtu ishte tronditur. Themat si njësi administrative ishin shturur dhe funksionarët e lartë të tyre ishin shndërruar në sundimtar në feudet e tyre. Vion rritja e fuqisë ekonomike dhe peshës politike të feudalëve arbëresh, e favorizuar nga pavarësia e përkohshme e principatës së arbërisë. Edhe pas shtypjes së kryengritjes së viteve 1257-1258, perandoria bizantine nuk ishte në gjendje t'imbante të nështruar feudalët arbëresh. Historiane bizantin, pa Hymeres, shkruan se në vitet 1260-1270, arhondët arbëresh u shkëputën nga Bizanti dhe silleshin si zotër në krahinat rreth Durrësit. Me gjithë se pushteti bizantin u rivendos në arbëri, kjo vazhdoj të ruante një farë autonomie dhe të sundohi nga një arhond arbëresh. Në një dokument të vitit 1266, arbëria konsiderohet si principat. Në dokumentat e kohës, përmendet një sundimtar me titullin Kapiteni Arbrit, i quetur Andrea Urani. Burimet e kohës japin emrat e familjeve të tjera feudale për gjysmën e dytë të shekullit të 13, si Arianitët, Muzakët, Topijet, Dukagjinët, Blenishtët, Skurajt, Jonimët e të tjerë. Pronat e tyre shtriheshin jo vetëm në bregdet, por dhe në viset e brendshme. Me gjitha të, feudalët arbëresh nuk ishin ende aq të fortë sa të siguronin plotësisht dhe qëndrueshëm sundimin e tyre të pavarur. Më rikthyer sërish në studio për të filluar diskutimin ton, mbase nisim me një pyetje. Bëhet fjalë për principata, për feude, nëse flasim për shtet formim në këtë periudhë, çka mendo të bënim? Flasim dot, nuk flasim dot? Unë do thosha që problemi që diskutojmë sot, problemi shtetit mesetar shqiptar, problemi i shteteve mesetar të popujt e Balkanit, përgjithsisht, është nga problemet, nga përkopimet e mëdha të historiografisë. Sigurisht edhe për historiografinë shqiptare, që ne trajtojmë këtu posaçërisht. Do thosha që në përgjithsi, studiusit, lidhur me këtë problem, shprehin mendimin se shqiptarët nuk kanë aftësi shtetëformuese. Edhe nuk e kanë fjalën për autorë zakonshëm, po për dhe autoritetet më dha në fushën e historiografisë. Mund përmendën këtu në fjallë bje, historianin e math, autorin e historisë së Sërbisë, që është edhe autori historisë së Bulgarisë, Kostadin Jereçek, një autorit që cili ka dhe sub sudimin në fushën e historiografisë së Shqipërisë për 5 jetën, një autori cili ka ndërmarë bashkë me Milan Shuflaj në botimin e dokumentave mesjetare për historinë Shqipërisë. Pra dhe ky, në gjykimin e vetë mendosë që për Shqipërinë mund flitet për një formacion shtetëror, aty nga shekulli 15. Pra është një autori cili ka të gjithë dokumentet e historisë e popëve të Balkanit. Edhe këto dokumente për cilën e mund të flasim sot, kanë kalu dhe këtë duar të ati. Ky është i parë. E dyta është që pse thonë kështu? Sigurisht nuk janë, si që mund mendojmë, në nuk njësë nga pozitë armisore. Jo. Fakti i parë që tonë faktin, e parë që tonë faktin se burime, dokumenta, për këtë periudhë, kushtorët qështja e historisë së shtetit mesetar tek shqiptarët, burimet janë shumë të pakta. Ne si do mos shqiptarë, dhe kjo është, e bënë akoma më vështirë problemin, nuk disponojmë dokumenta arkivore. Ne sigurisht marim dokument nga Raguza, nga Venediku, nga Papati, nga Anjuinët, e tjerë, po marim ato dokumenta
në të cilët ato flasin për problemet e veta dhe zën gojë. Është një problem me të cilin undeshëm dhe ne që... Pra dokumentacioni, historiana kanë shumë pak dokumenta realisht në dorë. Dhe kjo e bën problemi shumë të vështirë. Historianët e huaj sigurisht kanë parasysh edhe qëfar kuptojnë ato mështetin. Ato kuptojnë një shtet pavarur, një shtet të qartë. Në që kanë pas Serbet mësjet, që kanë pas Bulgarët mësjet, shtetet lirat pavarura. Sigurisht, këtë shtet nuk bët fjalë për shqiptarët në mesjet. Ne, shteti të shqiptarët, ka lindur në kushtet e perëndorisë bizantine, të sundimit e perëndorisë bizantine në tokat shqiptare. Edhe shteti shqiptar ka bashkëvepruar atëherë me gjithë shtetet të popujve tjerë të Ballkanit. Kjo është një rrethan e veçantë e historisë së shtetit mesjetar shqiptar. Edhe në fund të shekullit 12, në fillim të shekullit 13, ne besojmë se kemi dëshmi të plot të ekzistencës e shtetit tipik feudal shqiptar. Asaj që përgjësirë, si që është mësuar në shkollë, shteti i arbrit që e quajmë në përgjësirë, ka në krye ka Dimitrin, ka flitet për një parardhës, Progoni, dy vlezët Gjini, Dimitri, vepëndaria pas e Dimitri si burë shteti, edhe pasarësit e këtyre në vi mashkullore, sigurisht. Problemi nuk është pra të mos e dalojmë shtetin shqiptar, po mund të flasim si u kriju kjo shtet. Pra kemi procese të cilat kanë të bëjnë me krijimin e klasës feudale shqiptare, e përgjithsisht historisë e Shqipërisë në periudhën mesjetare. Ky është problemi më i vështirë dhe sigurisht krijimi i klasës feudale shqiptare në kushtet e perëndorisë së Bizantit. Edhe këtu futim në studimet e tjera. Nëse qëndrojmë pikërisht në këtë periudhë, pra në periudhën për cilën folëm, nga shekulli 10 deri në shekullin 12 dhe në fillimin në gjysmën e parë të shekullit 13. Cilat janë këto karakteristika që flasin pro tezës së shtetë formimit, themi apo cilat janë ato zhvillime që e bëjnë të mundur shtetë formimit? Në vazhdim të fjalës Zotit Luan, do të thosha që ekzistenca e popullit ton dhe e klasës feudale në perandorin bizantina për shekuj me radhë, në statusin e simahis të bashkë, si thua është të një statusi një qik të relativisht të privilegjuar, që e kishte vetëm Venecia edhe thuhet që mund ta kishte edhe në një qytet tjetër italian si Modena. Shqiptarët u gjendën relativisht në pozita komode. Pozicioni strategjik i popullit ton si pjesa e fundit e një perandorie të madhe jepte atij shansin të gëzonte disa të drejta edhe në perandorin bizantine. Njiheshin privilegjet e qytetit Krujës, njiheshin mundësit për të manovruar dhe për të marë individet më të mirë të klasës feudale shqiptare dhe ti inkuadroheshin në klasën sunduse bizantine, por u deshën, si thua, disa shekuj, nga shekulli i dytë që i gjejmë të përmendur shqiptarët, deri në shekullin e 10 me Ana Komnenën, të dalin prapë në burimet historike. Nuk i gjejmë për 8 shekuj gati me radhë. Kur dalin? Dalin si përfaqësues që jo vetëm din të ndërtojnë shtetin hapësira mbase shumë të vogla, sepse shqiptari, se mund shteti shqiptar këtë karakteristika, të ndërtoj në hapësira të vogla shtetin e vetë, por me një prezencë, me një organizim që bëhet një faktor i rëndësishëm jo vetëm për fatet e trevave të veta, por edhe në një areal më të gjerë, jo vetëm Bizantin, por edhe perëndimor. Këtu shqiptari, klasa feudale shqiptare, hynte, do të thosha, sa ishte një popull periferik i perandorisë bizantine, aq ishte edhe populli mbi të cilë, tek i cili perëndimi, sidomos pretendimet e feudalve perëndimor, qoftë gjerman, qoftë frankofon,
do të mbështesnin tek ne, në territore tona, tek lasa tonë feudale, po dhe tek popullësia shqiptare, për të kaluar pasaj dhe për të ndërtuar planet për të marë perandorin e lindjes, si që ishte Konstantinopoja e më tutje. Dhe me thënë, të jesh i fundmi i një perandorie dhe i pari që mirë pret perëndimorët për të kaluar në lindje, ishte një pozit të cilin me mençuri e kuptoj klasa feudale shqiptare dhe u bë protagoniste. Unë do thosha që në shekullin e 10 u qajo perdja që mbulon të skenën politike shqiptare. Dhe aktorët shqiptarë hynë në marrëdhënie me perëndimorët duke gëzuar qoftë edhe mbështetjen e tyre dhe duke i dhënë atyre mbështetje po për interesat e veta, por nga ndonjëherë duke pësuar edhe politikat që nuk shkonin për shtat interesave tona. Është një pozicion disi i veçantë, por që e bënde me interesante historinë tonë. Nderit, dëshmit e sam që janë gojpakta, të themi. Ashtu është. Me gjitha të, ju në punën tuaj mbështeteni në ca dëshmit të një karakteri tjetër. Cilat e janë këto dëshmit që na vinë? Kjo është shumë vërtet. Arkeologjia është një shkencë e cila mbështet pikërisht ato periudhat në cilat është mbrojtë edhe popullsia shqiptare, për cilat ka dhe mungesa theksuara të burimeve të shkruara historike. Një ndër to është edhe periudha e parë, ose faza e parë e mbrojtjes së etnosit të shqiptarëve të hershëm, ose siç njihet ndryshe nga burimet e shkruara të abrezhëve. Është fjala këtu për një sistem në të cilin kaloi e gjithë shoqëria e ilire asaj kohe, për ta dhe pastaj tek shekulli 10 dhe 11, ku ne sot po diskutojmë nëse për shtet formimin e vetë të popullatës serbërore. Është fjala pikrisht, unë do të kaloj në retrospektiv pak, do më thënë do kaloj diku në ndarjen e perandorisë romake në dy pjesë, dhe atë të linjes dhe të perëndimit, e cila natyrisht shkaktoi një qarje të gjithë perandorisë përsa e takon në aspektit politik, shoqëror dhe ekonomik të gjithë popullatës që bënte pjesë në atë kohë në këtë perandori. Është fjala për krijimin e disa provincave në gjithë në ish territorin ilirikut të asaj kohe, që është provinca e Pirit të Ri, e Pirit Vjetër, e Provalitanës dhe provinca e Dardanisë ose e Kosovës e sotshme. Dhe këtu fillon dhe zanafilla e formimit ose e mbrojtjes të asaj që pastaj në shekujt pasardhës të mesjetës do ta njohim me emrin Arbër. Dhe pikërisht kjo popullat u mbrojt duke kaluar në një lloj përplasje të fuqishme ndërmjet dyndjeve të vazhdueshme që erdhën atko në territorin ballkanik, është fjala për dyndjet gota dhe më pas për dyndjet slave. Dhe njëkohësisht në formimin e asaj që dhe e quajmë tash, formimin e krishterimit të popullatës ilire të asaj kohe. Pra kemi dy komponente kryesorë që janë shumë të rëndësishme. Është komponenti i unifikimit të fesë krishterë dhe njëkohësisht është edhe rezistenca që po i bën të popullatës ilire dyndjeve të njëpasishme që vinin në territorin ilir. Natyrisht, kjo ishte edhe falë një superstrukture ose një infrastrukture mjaft të zhvilluar që kishte Iliria në atë kohë. Kemi qytete mjaft të zhvilluara, kemi qendra urbane, kemi qendra fshatare të zhvilluara, kemi njëkohësisht edhe komunitete të unifikuara në bazë të fesë re krishtere, cila tashmë lejuan në këtë kohë. Dhe kjo na vjen nëpërmjet shumë dëshmive arkeologjike. Kemi për shembull ndërtime të jashtëzakonshme që janë bërë në shekullin e 5 të bazilikat e tashmë të njohura të Bylisit ose bazilikat e Butrintit ose shumë njësi tjera të religjionit kështar, cilat u shpërndan në gjithë territorin e Shqipërisë, po jo vetëm Shqipërisë, edhe në atë të Dardanisë edhe në vendet tjera të në atë kohë ku jeton të popullsia ilire. Meqense edhe pjesa e Dardanisë, siç do ta diskutojmë më vonë, ndjeket një të proces që ndoqi edhe pjesa tjetër e Lirisë së Jugut e njohur kështu në dokumentacion historik. Mirë po, në këtë kohë kemi edhe hapjen nga, ose mos funksionimin ashtu si që duhet për andorisë bizantine, pasi në shek në dyku nga vitet 600-605 u hapën portat e Danubet, kuptimin figurativ, me që se u lejuan dhe dynjet nga veriu të slave në drejtim të Balkanit.
Kjo solli një lloj ndryshimi të situatës etnike dhe përplasjes së popullsisë vendase me popullatet e ardhur slavët e asaj kohe. Kemi dy përplasje. E para kemi përplasje për sa i takon paganizmit të popullatës që erdhi me kristianizmin të krishterët që ishte në popullatën ilire. Dhe e dyta kemi për sa i takon dhe nivelit të po themi ne të zhvillimit të vetë popullatës ilire, e cila në atë kohë ishte barabartë për sa i takon zhvillimit ekonomik dhe social me provincat e tjera të Mezllevës. Kjo solli që popullatat slave të vendosen në territore që nuk kishin të bënin shumë me popullatin ilire. Larg qyteteve, në zonat që ishin të pa kapur apo themi ne nga popullatat e asaj kohe, dhe jo rastësisht në gjithë lartësitë mbi nivelin e detit, mbi 800 ose 900 metra mbi nivelin e detit, ne gjejmë toponimi slave ku mbeturina të kësaj dyndje që erdhi në Ilirinë asaj kohe u vendosën atje. Derisa u avash-avash filloi dhe u vendos pushteti, domethënë nga fillimi i shekullit 7 dhe fillimi i shekullit 8, kemi vendosjen e pushtetit të vendas së bashku me pushtetin bizantin. Po nga arkeologjike çfarë tregon kjo? Ne në këtë kohë kemi një zbulim mjaft të rëndësishëm që është ajo që njihet me emrin kultura komanit. Është një ka marrë emrin nga nekropoli që është zbuluar në Koman nga fundi i shekullit 19, 1892, nga De Grand, nga të ku ishte konsul francez në Shkodër. Ai u çudit nga këto gjetje kaq të rëndësishme, meqense dhe vendosi që ta hulumton dhe qik më shumë. Dhe kështu që ato i kishin as gjashmëri me kulturën i lirë, sa që ata në bibliotekën kombëtare të asaj kohë në 1935, këtu në Tiranë, i vendosën një stelë dhe i quajtën Sende i Lire. Megjithatë, për ta ngjeshur pak, sepse diskutimi natyrisht ka një minutash të caktuar dhe ne do donim të rrinim temës. Profesor, cili është pozicioni juaj ndaj kësaj që tham, nga këndvështrimi i arkeologut tani? Po, për këtë periudhë, sepse profesori sqaroi disi më hershëm. Për të ardhët e këtë periudhë, jam dakord me ata që tha edhe profesor Luani, që problemi i shtetë formimit Shqipëria është nga më të vështirët edhe do ngelet i vështirë edhe për brezat e tjerë që të vinë mbrapa që merrem me këto studime. Pra arsye se na mungojnë dokumentat. Por duke folur për periudhën mesjetare, ne na mungojnë edhe ai dokumentacion arkeologjik. Kurse në qoftë se deri dje flisnim për një mungesë të madhe të dokumentacionit për periudhën antike, grëmimet na kanë dhënë material shumë që flet edhe për shtetë formimin, dhe më thënë, ajo që mungonte, dhe më thënë, kanë dalë mbi shkrimi të tila që bëjnë fjalë për administratën, edhe në periudhën helenistike, edhe në periudhën romake, që është folur vetëm për qenat dhe mdhaja. Kjo administratë ekzistonte vetëm në Rom, kjo administratë ekzistonte vetëm në Konstantinopoj, dhe në del tani që e njëta administratë ishte edhe në qytetet tona. Dhe më thënë, dhe mos në periudhën romake dhe bizantine. Nën punësit që ishin në Romë, për shembull, një nën punës që merresh me ndimat, që thuhet kishte Roma, kishte edhe dy qytete të rëndësishme të perandorisë romake, ndër që i kishte edhe Bylisi. Po të njëjtën strukturë që kishte edhe Roma. Pra, flasim për periudhë kolonie, në më thënë, atërë, me gjithë se këto ishin koloni, ato ishin të amam një mini shtet i vogël branda kësaj perandorisë madhe. Edhe në perandorinë bizantine, në fillimet e saj, kemi që flitet në dokumentat e shkruara që një funksion që ishte ai i ruajtësit të qytetit, që quhesh Ekdikos dhe Eparkikos, që janë të ndryshëm, por burimet e shkruara, mishkrimet tregojnë që i kishte edhe qyteti Bylisit në shekullin e 6. Do të thënë, atë që kishte Konstantinopoja, e kishte edhe qyteti i Bylisit. Pra, ne e kemi në vazhdimësi që këtë edhe nga periudha antike që flasim, qytetet ishin, edhe krahas mbretërisë ilire kemi pasu qytet shtetet e vogla në territore të zhvilluara, më dhe në ato që i themin e kojnone, për ishin edhe qytetet, që nga prerë moneda. Pra, një traditë të vjetër për formimin e shtetit, ne e kemi trashëguar. Nga shekulli i 7 edhe mbrapa, dokumentat mungojnë. Nuk është problem vetëm i territorit të Shqipërisë sotme, ky është problem evropian. Do të thënë, nuk ka dokumenta nga shekulli 7
deri në shekullin e 9, flitet vetëm për luftra, për si u ndesh Bizanti me Lindjen, me tjetër, me Arabët, me tjetër. Pra nuk ka gjëra që të flitet konkretisht për një shtetë formim. Por, ne gjithmonë kemi qenë operatorë të mëdha dhe nuk mund të flasim tani për atë si që mund të themi, si që tha jo shtetis serb, shtetit tjetër, më thënë ato që ishin shtetet të formuara, por, unë jam pra te që edhe brenda operatorive të mëdha, përveç atyre që ishin pjesë administratës, dhe shqiptarët duhet kënë qenë vazhdimisht në administratën bizantine, se dalin 2-3 persona që përmendën, ose 5-10 sa bërë, por numri tyre të këtë qenë shumë i madhë. Kur në edhe dalin 10 veta që janë administratën perandorake bizantine në poset shumë të rëndësishme, do thotë që një pjesë e madhe e popullësi shqiptare ka qenë administratë. Restim i mirë, në jemi perandorin turke që një pjesë e madhe e administratës përbërsh nga shqiptarë. Pra, në genin tonë, kjo ka funksionuar vazhdimisht. Më thënë, kjo mënyrë e të marit pjesë brenda atje ku jemi, ku jetojmë, në atë administratën e ati shtetit madhë. Por, duke marë parasysht e dhe atët perandorisë osmane, kur kras administratës madhe shtetërore osmane, në çdo krajin, në çdo fshat, kishtë edhe një pushtet paralel. Dhe, ky pushtet paralel për mua ka funksionuar gjatë gjithë periodet. Edhe në mesjet, atere kur këta pjesë administratës, që ishin administratë, u filloj të shturë shperanoria pas 1071-shit shkëputjes Italisë nga perandoria bizantine, atëherë ndodhi fenomeni që kjo pjesa jonë u bë kufi. Duke u bë kufi, pastaj kemi me mbretërinë e Sicilisë për pjeket e para për të futur në teritorit këtej, këto sollën atë që një pjesë administratës, duke parë situatën, edhe perandoria ishte shturur, ishte ndarë në pjesë, atyre nuk i takon dhe me, ishin pjesë një kesë ose e pjesëve të tjera, kështu që ata duket u kthyer në teritoritet e tyre, dhe aty ata u forcuan, dhe me gjithse ata s'dalin dokumenta, por duke na dalë familjet ndryshme në shekullin e 13 me emër, do të thotë që ata ishin të formuar. Do të thënë, vinin ai kishin një përvojë shumë të gjatë në administratën perandorake, dhe me ata përvojë të madhe, ata u bën nuk flasë për një shtetë të formuar plotësisht, por në zonat e tyre, ata kishin mini shtetet për mua. Faleminderit, profesor. Me gjitha të objekti diskutimi tonë sot është mbretëria e Arbërisë. Dhe edhe pyetja që shtrohet dhe që së cilës përpiqet të japë përgjigje materiale ju në vazhdim me gjithë mungesën e materialeve, është se si lindi mbretëria e Arbërisë? Dhe ç'ishte ky shtet që shtrihej në veri nga derdhja, nga gryderdhja nga Lezhë dhe gryderdhja e Shkumbinit dhe deri në jug nga malet e Karaburinit në gjirin e Vlorës? Ndjekim materialin në vijim dhe rikthehemi sërish në studio. Në shekullin e 13, rishpërtheu konflikti i vjetër midis papëve të Romës dhe perandorëve të Gjermanisë. Papa Inocenti i 4 kërkoi ndihmën e Karlit të Anzhuve për të luftuar Manfred Hohenstaufen, duke i premtuar kurorën e Sicilisë me synim për ta nxitur edhe kundër perandorisë bizantine. Në betejën e Benventit, Karli Anzhuve e mundi Manfredin. Pas kësaj, Karli Anzhuve u drejtua tokave të Manfredit në Bregdetin e Adriatikut. Planet e tij ndeshën rezistencën e baronëve gjermanë, Mihalit të dytë të Epirit dhe të feudalve arbëresh. Ndërsa baronët gjermanë lëshuan Korfuzin, Kaninën dhe Vlorën në këmbim të pronave në Italinë e Jugut, kundërshtimi i arbëreshve vazhdonte. Vetëm në shkurt 1272, pas garantimit të privilegjeve për prelatët, snikët, pronarët dhe qytetarët e Arbërisë, ushtria anzhuine mundi të zbriste në Durrës. Karli u shpërndau feudalve vendas tokat e fshatarve të administruara nga shteti Bizantin, duke u kërkuar shërbime në ushtri dhe në oborr. Ai ruajti formalisht shtetin e Arbërisë, duke shpallur më 21 shkurt 1272, formimin e mbretërisë së Arbërisë, Regnum Albanie dhe veten e tij, mbret të Arbërisë, Rex Albanie. Kufit e mbretërisë përmblidhin tokat brenda trikëndshit Durrës Berat Vlorë, por më vonë Karli i parë u zgjerua në veri e në lindje deri në lumin Trin. Në jug perëndim, ai mundi të shtrihej përtej Vlorës dhe Kaninës duke përfshirë Himarën, Sopotin dhe Butrintin.
Kryeqendra e mbretërisë Arbërisë u bë Durrësi, ku u vendos mëkëmbësi i Karlit dhe marshalli i ushtrisë Anzhuine. Në çdo qytet u caktua nga një qeveritar dhe kështjellar. Shumica e funksionarëve civil ushtarak ishin feudal frank, pjesërisht gjerman të mbetur nga sundimi i Manfredit dhe feudal arab që shërbenin si mercenar në ushtrinë e Anzhuinëve. Mbështetje rëndësishme ishte Kisha Katolike. Në ushtritë Anzhuine në Shqipëri erdhën misionar katolik, franciskan dhe dominikan. Vendi u mbush me kuvende e manastire, të cilave Karli udhëroi mjaft toka. Por sundimi i Anzhuinëve në Shqipëri nuk pati baza të qëndrueshme. Bujarët feudal Anzhuinë vendosën mbi fshatarët shfrytëzimin feudal të perëndimit, të panjohur në Shqipëri dhe e ngarkuan banorët e qyteteve me taksa të rënda. Mjerimin e masave të popullsisë e dëshmon përhapja e gjerë në këtë kohë e shitjes së arbëreshëve si sklevër për arsye borxhi, ajsa dhe vet Karli u detyrua ta ndalonte tregtinë e sklevërve. Më 1274, feudalët arbëresh kryen një varg sulmesh kundër Anzhuinëve dhe arritën para Durrësit. Një numër feudalësh u arrestuan dhe u dërguan në Itali për t'u mbajtur si peng. Kundër Anzhuinëve, feudalët arbëresh nxiteshin edhe nga perandori bizantin Mihali i 8 Paleologu, i cili përfitoi nga rasti për të marrë Beratin, duke arritur në butrinë të Himar. Karli grumbulloi në Shqipëri forca të rëndësishme ushtarake, rezerva të mëdha ushqimore dhe lidhi marrëveshje me feudalët kryesorë arbëresh, të cilët premtuan pesnikëri pasi i morën garancinë e sundimit në feudet e tyre dhe i lëshuan pengjet. Megjithatë, më 1275, Paleologu arriti përsëri përpara Durrësit. Më 1279, në Shqipëri rifilloi kryengritja kundër Anzhuinëve, por nuk pati sukses. Në burgun e Kështjellës së Brindisit, burgosën një numër bujarësh, ndër të cilët Gjin Tanushi, i pari dukagjinëve të mëvonshëm. Fillojnë punimet për fortifikimin e kalasë të Durrësit dhe Kaninës, dërgoj forca të reja në Shqipëri dhe urdhëroi ripushtimin e Beratit. Por më 1281, forcat e bashkuara Anzhuine pësuan disfat të rënd. Por Karli i parë, me mbështetjen e Papa Martinit të 4-të, riorganizoi një aleancë me Venedikun, mbretërinë serbe dhe mbretërinë bullgare. Por kryengritja fshatare kundër Anzhuinëve, e njohur si mbrëmësoria siciliane, e detyroi Karlin të tërhiqte një pjesë të ushtrive nga Arbëria dhe të hiqte dorë nga ekspedita kundër Bizantit, ndërkohë që edhe mbreti i Aragonës, i shtyrë nga Bizanti, sulmoi Sicilinë. Situata çoi në dobësimin e Anzhuinëve në Shqipëri. Perandori i ri i Bizantit, Androniku i 2 Paleologu, vazhdoi sulmet duke marrë Vlorën, Krujën dhe Durrësin. Më 1286, Anzhuinët u larguan nga Shqipëria. Tokat e saj ran përsëri në sundimin bizantin. Rikthyer sërish në studio, më duhet korrigjoj një lapsus të timin, natyrisht bëhet fjalë për grykderdhjen e Drinit në Veri, për gjithë ata që e njohin gjeografinë, po dhe për ata që nuk e njohin. Jemi në momentin kur është krijuar, është themeluar ndërkohë mbretëria e Arbërisë. Do doja të ndanim të diskutimin tonë në dy pjesë, të sqaronim nga njëra anë kontekstin ndërkombëtar dhe nga ana tjetër raportet e brendshme, qoftë që çua në krijimin e saj, qoftë që pasua në krijimin e saj. Fillimisht për kontekstin ndërkombëtar, cilat janë forcat që shërbejnë si motor dhe forcat që pengojnë? Unë dëshiroj këtu të tërheq vëmendjen një fakt, i cili është mjaft i rëndësishëm për historinë e shtetit të Arbërit. Për krijimin e tij, sigurisht edhe për gjatë gjithë periudhës së ekzistencës së shtetit të Arbërit. Duhet ditë që perëndore bizantine më parë ka pas zotërim edhe në Itali. Edhe në 970 në ra zotërimi kryesor i Bizantit në Itali ra Bari. Edhe mbasarën e së Bari nga perëndimi fillon me njerëz sulmet normande, të cilët synoshin të kapshin Konstantinopolin, perëndorin bizantine. Mbas tyre janë shtetet të tëra katolike, janë kryqëzatat të tëra. Në këto rrethana, mbrojtja e perëndorisë bizantine u bën toka shqiptare, u bë realisht, u bë tema e Durrësit, e cila kishte një shtrirë shumë gjerë, shkote deri në Ulqin, shkote deri në Tivar, edhe janë këto zërë. Por për të shkuar tash nga bregdeti shqiptar në Konstantinopol, rruga do kalonte nëpërmjet shtetit të Arbërit. Kjo është arsye që shteti i Arbërit u ndodh nga fillim deri në fund në ngjarje shumë të rëndësishme. Të gjitha shtetet që krijohen në perëndorin bizantin, mas ishte me perëndorin bizantin, në plasë e Epirit, e mbretëria Nikesit, gjitha
të gjithë ngacmojnë, kanë probleme me shtetin e Arbrit, për arsye se rruga për të marrë Konstantinopolin, se këto ishin shtete të cilat kërkoshin të ribëkëmbshin dhe jerë perëndorinë bizantine, pra të rimershin dhe jerë Konstantinopolin, ato do kishin probleme për të marrë Durrësin, të cilë kërjoshin bazën për të shkuar më te në orë dhe për në Konstantinopolin. Pra shteti i Arbrit, mbeti kështu, tokat shqiptare, shqiptarët vetë, shteti i Arbrit, ngeli këtu në epiqendër të gjitha ngjarjeve që zhvilloheshin. Kjo është arsye pse ka kaq histori, pse ka kaq ngacmim shtetit e Arbrit, pse nuk mund të shkëputeshin, po këto ishin të detyruar të ishin në marrëdhënie me këto shtete të bësh në llogaritë veta. Klasa politike, domethënë edhe shtetit e Arbrit duhet të peshoshin ngjarjet që zhvilloheshin në Shqipëri. Kjo është mjaft e rëndësishme për historinë e perëndurisë së Arbrit. Kjo është edhe fakti që kur tokat shqiptare u bën kaq të rëndësishme, atëherë fillon të afrohen dhe shqiptarët, të marrin domethënë nga perëndimi edhe nga lindja, nga të gjitha këto formacione që të cilat kërkojnë të rikapin dhe jetë perëndorin bizantinë apo të shemin, të marrin dhe Konstantinopolin që vjen nga perëndimi, këto tash i kanë të bëjnë me shqiptarët, t'i japin titujt, t'i japin gradat, t'i afrojnë, t'i japin pronat, t'i garantojnë, t'i bëjnë. Kjo është një histori e shtetit të Arbrit e vazhdueshme deri në fund të ka historinë e tij shtetit. Edhe kjo përcakton faktin që shteti i Arbrit nuk mundi të bëj ballë këtij presioni i cili vjen nga gjithë anët. Janë serbët nga një anë, është despotati e Epirit nga ana tjetër, është mbretëria e Nikes nga ana tjetër, përsëri që ndikojnë në historinë e shtetit të Arbrit. Do thosha që më rëndësishme është në këtë histori fakti që shteti i Arbrit përfiton nga rasti i dobësimit të perëndorisë bizantine që del në kokën e fundin, domethënë kur perëndoria bizantine merr goditje. Edhe këtu klasa feudale përfiton nga rasti edhe të bëjë një përqendrim pushtetit nëpërmjet dhimbjeve të Arbrit, nëpërmjet principatës dhe figurave që udhëheqin. Megjithatë, ne jemi tani në momentin e krijimit të mbretërisë së Arbërisë nga Karli Parë d'Anxhu dhe kemi momentin edhe të një monarku të huaj, një sovrani tuaj i cili vjen dhe vendoset, do më thëmë bëhet ndër të tjera dhe mbret i Arbërisë, ose e shpal vetën mbret Arbërisë. Unë një sovran të huaj, në sytë e feudalve shqiptarë, do të shikojnë një alternativë për të fuqizuar, për të hecur në përpara, për të mbrojtur strukturat periferike të shtetit të tyre edhe forcën që kishin krijuar me një Bizant që ishte edhe një ponda e perëndimit dhe kishës perëndimit mbase në raport me kishën e lindjes dhe Bizantin. Sa për kishën, do të thosha këtë që problemet e kishës u acaruan më shumë me dyndjen e gjermanëve të dinastisë së Hohenstaufen. Ata sulmuan kishët, i prishën kishët. Është guri i Gomësiqes lart ku e jep një prifti 1600-ës, i shekullit 17, dhe thot që është shënuar, thot që Manfredi prishi kishën. Do të thot që Hohenstaufët erdhen në pikpamje fetare, erdhen si prishës së traditave, me një ide që do të bëjmë diçka ndryshe, dhe kjo cënoi edhe atë që do të quajë një prirje, një ndjenjë fetare të popullsisë. Ndërsa, mbretëria Anjouinëve, me që më hodhe këtu, kërkon të rikuperoj, të reguloj këtë raport, duke u mbështetur, duke marrë dhe mbështetjen e papatit. Me gjithë atë, raporti nuk që në pikpamjet fesë, raporti nuk që i njëjtë, nuk që në një linjë, sepse mbretëria Arbëris, thash, ungritë për interesat e Karlit Parë Anxhu, mbi një realitet shqiptar. Unë jam e interesuar të shof këtë realitet shqiptar që shef alternativën e Karlit Parë Anxhu. Dhe kërkon të fuqizohet, kërkon të gjej hapsir, kërkon të pranoj dhe format të zhvillimit feudal perëndimor, por vjen një moment që gjërat aty ku ndryshoj nuk janë, ndryshimet nuk priten dhe nuk rezultojnë si pas hapsirave, si pas pretendimeve, si pas dëshirave të feudalve shqiptarë.
Ja, 19 feudal të vegjël shqiptar që nënshkruajnë aktin me Karlin e Parë. Kjo tregon që ka një unanimitet në një farë kuptimi, në një rreth, jo vetëm në një rrethin rreth Durrësit, në territorin e quajtur Arbëri. Por me kohë, kur duan të hyjnë në këtë Suaz, për shembull Palgropa, një feudal në Dibër, nuk pranohet. Bëhet vesh i shurt. Sepse Karli Anzhu hyri me qëllimin që të realizojë qëllimin e vet, po jo të bëhet një flamurtar i interesave të feudalëve shqiptare. Në këtë kuptim, ai lidhi aleanca dhe me si thua mbretërinë serbe. Aq sa aleanca u konkretizua dhe me martesën e Helenës, një princeshë franceze që bëri dha kontribut të madh për rindërtimin e kishave katolike, të cilat i dëgjuam dhe në insert, edhe në zonën veriore. Por kur prekeshin interesat, Karli Anzhu ecte në rrugën e vet, shqiptarët u ngritën me kryengritje, panë përsëri nga Bizanti dhe ndodhi pasaj. Ka dhe një rath feudalësh në emër, feudalësh të mdhej që i kundërvijen, që hynë në listat dhe paknaqura. Si për shembull, Pinjolli Muzakave, pikërisht, të cilin Karli Anzhu u detyrua ta burgos, ta qoj atje. Për të tjerët, u detyrua të marri pengje. Do me thënë, logarit me shqiptarët nuk ishin aq të leta. Edhe për francezët, Karlin e Paranzhu, mbretërinë e Arbërisë. Duket si kur u krijua një hapsirë. Ku ishte ndryshimi në përfytyrime? Çfarë prisnin feudalët shqiptar nga kjo monarki, qoftë e importuar? Dhe ku ku ishte mos përputhja? Për mua, një raport më i drejt, për shembull, mbase ka dhëmbur më shumë aleanca me serbët, të cilët kishin zbritur deri poshtë në mar. Cilët shqiptarët e shihnin si krasnë? E, shikoni, sepse një pjesë e territorit të tyre ishte Matan, dhe thash një palgropa kërkon të futej dhe nuk hynte dot nga Dibra këtu, sepse ishte pjesë, njiheshin kufit me mbretërinë e Serbisë, dhe të gjithë shqiptarët që ishin në të, shtyheshin, sepse në rast të parë ishin marrëdhëniet ndërshtetërore. Po kështu Muzaka që priste diçka më shpejt për Bizantin. Prandaj, dua të them që edhe Perëndimi, edhe në këtë rast, nuk e mbushi aspetativën, atë pritjen e shqiptarëve. Kush ishin shqiptarët? Do merret vesh një çik më vonë në gjysmën e dytë, pastaj në gjysmën e parë dhe gjysmën e dytë të shekullit 14. Ta shkëpusim shkurtimisht diskutimin këtu për një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio për të vijuar me të ftuarit. Rikthyer sërish në studio, diskutimi këtu vazhdon. Gjithsesi, kemi të bëjmë me një mbretëri, pra që në një këndvështrim tjetër është dhe një organizim, një formacion administrativ. Çfarë veçorish kishte kjo mbretëri dhe çfarë u zhvillua si qendra administrative gjatë së kohës? Kjo është vërtet në këtë kohë, do të thonë në fundin e shekullit 12 dhe fillimet e shekullit 13, po edhe më tutje, gjithë territorin në cilin ndodhet mbretëria e Arbërisë ka zhvillimin e saj ekonomik, social dhe administrativ. Natyrisht, kërkimet arkeologjike kanë vërtetuar një gjë të tillë në shumë qendra tashmë të njohura edhe për dëgjuesit, siç është Shkodra, Lezhë, Drishti, Kruja apo Kalaja e Danjes e tjerë tjerë si këto. Por gërmimet më të hollësishme, të cilat na sjellin një panoramë mjaft të pastër të gjithë kësaj situate të evolimit të qytetit arbëror, që nga shekulli 9 deri në shekullin e 14, na kanë dhënë gërmimet të bëra në qytetin e Shurdhaut. Shurdhau është një qendër e cila ndodhet në Shkodër. Gërmimet atje kanë pasur kështu një panoramë mjaft interesante që lidhet me zhvillimin e këtij qyteti, duke qenë një fillimisht një qendër e vogël administrative, pastaj duke u zgjeruar, duke kap një sipërfaqe shumë të madhe dhe duke përfunduar në shekullin 18-13 vali si një qendër e episkopale për territorin. Një situatë pak a shumë të ngjashme ka edhe Kalaja e Shkodrës, pashtu ka edhe Lezhë, gërmimet e fundit që po bën Lezhë kanë dhënë një panoramë të tillë në qytetin e Siprëm në
në rënojat e kalas mesitare. Bëhet ashtu për këtë periudhë. Po, tashi për këtë periudhë, këto vite të fundit po bën kërkime shumë interesante arkeologjike që na kanë dhënë përveç kulturës së varrezave arbërore, na kanë dhënë dhe materiale të tjera që lidhen me objekte kishtare, po edhe me ndërtesat së kohës. Pashtu grëvimet që po bën në Koman, aty ku janë zbuluar dhe varrezat e arbërore, është zbuluar një qendër tashmë ku ka populluar, si thosh, popullsia së kohës, e cila vjen deri në shekullin e 12-13. Pra fillon që në shekullin e 7-8 dhe vjen deri. Kështu që kemi cilat janë konkluzionet që mund të nxjerrim për. E gjithë kjo do të thotë që në kohën e formimit të këtij formacioni shtetëror, ky trual nuk ishte i zbrazur, nuk ishte bosh, po kishte një jetë të zhvilluar sociale, ekonomike dhe administrative. Kështu që unë pajtohem me zonjën se këtu e kemi ndoshta një farë administratimi lokal të së cilës nga këto organizme dhe duhesh dikush që këto si thushto njësi të pamvarura sa autonome të bashkon dhe të kryon të një shtetë të tërë. Por infrastruktura ishte e gatshme. Shto këtu edhe interesat e jashtëzakonshme që kishin rreth e përqarë këshinjet që rrethonin vetrinë e arbërisë asaj kohë, të cilat herëherë ndikonin edhe për pjesë negative të shtetëformimit të vetë arbërit, pasi lidhjet martesore, donacionet e ndryshme, herëherë vasaliteti dikujt nga arhondët ose nga këto drejtuesit e pushteteve lokale administrative anonin në pjesë të ndryshme, qofshin me despotatin e vasalitet, në termi vasalitet është shumë i rëndësishëm, deri ku kemi të bëjmë me vasalitet dhe... Për shembull, mund të jap një shembull këtu. Kemi në Danjë, për shembull, kur kërkohet Venedikut, i kërkohet si kusht që të shkputet nga një pal tjetër dhe të ndërtohet një kështjell që... Në më thanë, kemi edhe pazare për që në thojtë të tila që janë përën. Profesor Muqa? Problemi mbretërisë arbërisë është një problem në fakt për historinë e shansorë, për mua. Se dhe kontributet e kësaj mbretërie nuk janë të mëdhaja. Me gjithate, ajo lidhi si domosdoshmëri në i periudhë të caktuar. Në atë moment kur mbretëria Sicilis po ushtronte presion në njërë të vazhdushme për shkuar drejt Konstantinopolis. Por, duke qenë në luft me papatin, kjo mbretëri, papati së bashku me perandorin Bizantinit të ngelur, hynë marveshje për të bërë një paqe me distyre, me dhe kisha ortodokse, me kishën katolike, dhe për të gjetur një pinjol të ri, po nga kjo mbretëri, për të plotësuar interesat e edhe perandorisë Bizantine, po edhe papatit. Dhe ata që frëzua më së miri edhe në përmjet atyre kanaleve të fsheta. Dhe i pësot nuk njëhet në teritorin tonë, vepindaria njërë nga sekteve të ose grupe më të fuqishme të kësaj periude, templarve të ose tempullarve, që është folur përgjithsi në literaturën artistike, por nga grimimet e fundit kemi gjurëm të qarta që ata kanë vepruar tepër në teritorin tonë. Dhe kanë pasur, dhe i tani, kanë pasur dy pika tepër të rëndësishme, që ka pasur në kontrol në tyre, manastiri në Apollonis, dhe kishën e marmirojt në Orikum. Në grimimet e Apollonis janë gjetur shumë materiale që deri te stemat e tyre, dhe ajo tregon më së miri edhe të skulptura, të shumë reliefe që lidhen po me këtë frymën e tyre, ishë një frymë lindore që ata solën që nga lindja dhe qonë deri në Irland, dhe tregon që këto kanalet e fsheta, që ishin këta tempullarë në të kohë, ishin lidhur kryesisht me Italinë e Jugut, me mbretërinë Sicilisë dhe shkonin me Jugun e Francës, dhe kjo, në me thënë, kjo pjesë e tempullarëve që ishin pjesa me pasur, ishte pjesa me pasur e fsheur, në me thënë, e kësaj periude, dijet e fundi tyre, pse shkuan dhe rjatije, vetëm për punë e paravet, por ata këshin kryuar sistemin e tyre dhe po investonin edhe në ndërtime. Për shembull, një pjesë e kishta, ajo që i themi neve, pjesa për para e me skulptura e Apollonis, që neve kemi vend dhe i tani si pjesën fundore në kohë të saj, ajo në fakt është ma e eshme, diku ka qenë
në një kishë tjetër po aty dhe janë ripërdorur në kishën e Apollonisë. Materialet e manastirit që i takojnë po kësaj periudhe dhe dyshemet me simbolet e tembullarëve, shumë reliefe që sot askush nuk e shikon janë të përmbysur ose duken si zhgaravina, janë të lidhura të gjitha me ato dhe pas shkatrimit të mureve të manastirit, ato janë ripërdorur për manastirin e ri. Shkatrimit i manastirit ka ndodhur në vitin 1368 me ardhin e fundit të paleologëve. Duhet erdhën Durrës, por kanë ardhur në manastirin e Apollonisë, të dhëna tregojnë jo vetëm monedat, po tregojnë që janë këta të pranishëm aty me azhoinët që u rikthyen dhe bizantët dhe e kanë ndjekur manastirin dhe manastiri pas asaj periudhe nuk është riber më, siç themi ne që u rindërtua. U rindërtua më vonë, do të thënë këto janë që japin grimimet arkeologjike. Pra, në një krah kemi mbretërinë e Sicilisë, kemi tembullarët, kemi despotatin e Epirit, kemi despotatin e Beratit që në një farë mënyre ishte pjesë e perandorisë bizantine dhe në Durrës kemi Durrësin që shfrytëzonin kishën ato që kishin ardhur franciskan, dominikan, që po bënin një politikë tepër agresive në territorin e prapatokës së Durrësit me ndërtime të shumta të kishave që sot numri i tyre është aq i madh sa edhe ato janë, nuk janë as kisha të vogla, por janë kisha shumë të mëdha, por janë, do me thënë vetëm sa janë zbuluar dhe janë të pagërmuara, të ardhmen do jetë një pasurje madhe edhe për këtë teritor që e lidhim me ata që i themin e principata Arbrit, ose me mbretërin e Arbëris që e kryon Anjuinët. Pra, Anjuinët shfrytëzoi një moment, kur edhe Manfredi, që ishte, se Manfredi bën një politikë pro shqiptarëve, të fakt. Derin, por në rrethanat saktuara kjo u prish, ne kemi gjetur monedat të Manfredit edhe në territorin ton, në Ballësh, në Kanin, ato që ja quajnë ai mbretë Sicilisë dhe zotrus të Romanis. Kështu që kjo është situata kur Karli Anjou e shfrytëzon momentin bashkë me papatën me ata dhe merr pushtetin dhe bën për vete në pjesën e parë bën për vete një pjesë nga këta fisnikëria shqiptare, por me kalimin e kohës këta pse i vuri në kudo vuri nga pale atia dhe hoqi pale shqiptare. Shqiptare deri atko ishë mësuar që të ishin autonom. Të ishin, më dhe të kishin një autonomi edhe brenda perandorisë bizantine. Kjo a hoqi. Në momentin që a hoqi, ata do në kundër dhe të dhe anë arkeologjike tregojnë që teritori nga Vjosa, më thënë, nga jo që i themin e Spinarica, që nuk e dim akoma se ku ndodhet kjo Spinaric, problemi është folur që është një qendër e madhe, tregëtare, një tregu madh, por flitet edhe për një qendër të fortifikuar. Po këto dyja nuk duhet përputhen. Unë jam i mendimit që Spinarica, domethënë si port, është në derdhje të Vjosës, kurse si kështjell dhe kështu është në Cakran Gurzez. Ne bëm par vjet grëmime në Gurzez dhe tregoj që Gurzeza ishte në një nga qendrat më të rëndësishme të kësaj periudhe. Më thënë, aqë sa grumu më neve, dollëm që ishim në shekullin 13, edhe në shekullin 14, por ishte një nga qytetet më të mira, më të plotësura, që neve kemi sot të ruajtur. Pra, në qoftë se ne flasim për Kanin, flasim për Vlorë, flasim për Berat, ato ka qenë të bivendosur e pasere, dhe nuk nga ka ngelur gje. Kurse në Gurzez, pam që kishim një qendër të për të rëndësishme, duke të erdhën Anjuinët dhe nërtuan aty një donjon në moment kërë e kapën, se e pushtuan një moment ata, dhe në atë moment që ka mundësin në vitin 1305-1306, kishin ndërtuar mbi kish, kishin ndërtuar një kullë, ashtu si që ka edhe në teritorit e tyre. Kurse një kështjel që është pranë po kësaj, Gurzezës, që quhet ajo Mashkezës, por në këtë vit ajo është shkatëruar. Dhe shkatëruar gjatë periudhës dimrit, se që e interesante gjatë grimimet janë bërë në vitin 1983, ne kemi gjetur një sasi të madhe, gruri, që frutash, arra, bajame, fiqë të thatë, mol të thata, bizele, loj të ndryshme frutash. Dhe të goni që ishte një periudhë dimri. Dhe kjo përputhet dhe me dokumentat që
flitet në vitin 1305-1306, u zhvilla betejë midis Anjouinëve aty. Dhe tregoi që kjo që ardhja e dytë, domethënë me krye Filipin, që tregon që ishin pranishëm Anjouinët për të bërë përpjekjen e dytë. Domethënë pak a shumë do të ato dokumenta të pasta përputhen mirë me të dhënat arkeologjike. Profesori përmendi Filipin, është momenti që dhe ne t'i kthehemi kronologjisë së ngjarjeve me materialet tona filmike. E kemi ndërprerë rjedhën kronologjike në vitin 1286, kur territoret arbërore ranë sërish në sundimin bizantin. Kjo do të thoshte jo vetëm varësi nga kisha e lindjes apo nga administrata e lindjes, por para së gjithash do të thoshte edhe një rrezik eminent nga mbretëria serbe fqinje e Rashës. Dhe feudalët shqiptar të ndodhur në prag të rrezikut apo përballë rrezikut orientohen nga jashtë quajturi në thonjza rrezik më i vogël apo nga mbështetësi që e shikonin si më të sigurt, dhe ky situash konkretizohet në personalitetin e një përfaqësuesi tjetër të Anjouinëve kësa here, të nipit të Karlit të partë të Anjouve dhe djalit të Karlit të dytë të Anjouve, Filipit të Tarentit. Ndjekim materialin në vijim dhe rikëzemi në studio. Pas largimit të Anjouinëve, shteti serb i Rashës ushtri në tokat arbërisë duke pushtuar edhe Turqin. Me marrëveshjen e vitit 1299, midis perandorit bizantin dhe mbretit serb, kufiri u caktua në lumin Shkumpin, por në vitin 1301, Bizantinët e rimorën Turqin. Por edhe Anjouinët nuk hoqën dorë nga planet për i vendosin e sundimit në Arbëri. Më 1304, Filipi i Tarentit, nipi i Karlit të parë Anjou, zbarkoi dhe pushtoi qytetin e Turqit, duke më këmbur edhe njëherë mbretërinë e Arbëris. Filipi i njohu privilegjet e veçanta Turqit dhe bujarve arbëresh me dislumenve mat e vjosë. Në mesazhin e shtatorit 1304, ai përshëndeste prelatët e kishave, kontët, baronët, zyrtarët, bujarët dhe qytetarët e Arbërisë dhe u garantonte privilegjet e dhëna nga Karli i Parë. Familjeve feudale arbëreshe, blinishtëve dhe matrankëve, ai u fali qëndrimin armiqësor dhe u siguroi zotrimet, pasuritë, imunitetet, liritë dhe u dha titullin e kontit. Këtë radh, Anjouinët emëruan në oficjet e larta edhe feudal shqiptar, Guljelm Blinishti, ungji të cilit më 1279 ishte burgosur si armik i tyre, më 1304 u emërua marshalli i Arbërisë. Filipi u premtoi privilegje edhe bashkësive fshatare arbëreshe. Këtë radh, Anjouinët u respektuan privilegjet e premtuara bujarëve arbëresh dhe duke parë fuqinë e tyre politike, u përpoqën të mbështeteshin tek ata. Planet Anjouinëve për të zgjeruar sundimin në mbar territorin arbëror u ndeshën me synimet e mbretit serb Uroshi të dytë Milutinit, i cili për shkak të zotrimeve të shtrira deri në ishëm, përdorte ashtu si Filipi i Tarentit titullin mbret dhe kryezoti i Arbërisë. Me ndihmën e papës, Anjouinët organizuan kundër serbëve një koalicion të ri ku krahas Filipit të Tarentit morën pjesë mbreti i Hungarisë dhe bani i Kroacisë. Papa u bëri thirrje peshkopëve frënk që të ndihmonin Anjouinët. Ai u drejtua veçanërisht edhe bujarëve arbëresh në sundimin e serbëve, duke i nxitur t'i kthenin armët mbretit të Rashës. Luftimet e filluara në korrik 1313 u fituan nga mbreti i Rashës, i cili pushtoi përkohësisht edhe Durrësin. Anjouinët u urvatën më vonë të organizonin një kryzatë të re me ndihmën e klerit katolik. Kryepeshkopi i Tivarit, Guljelm Adami, i paraqiti më 1332-shit mbretit të Francës një raport, sipas të cilit në këtë kryzatë rolin kryesor do ta luanin feudalët arbëresh, të cilët mund të nxirrnin 15.000 kalorës burra të fortë, trima dhe luftëtar të mirë. Por edhe kjo kryqëzat dështoi. Shteti serb i Stefan Dušanit 1333-1355 u forcua dhe duke përfituar nga tatpjeta perandorisë bizantine, brenda pak kohe mundi të shtrihej në Thesali e Maqedoni, duke rrezikuar edhe sundimin e Anjouinëve në Arbëri. Mbreti Anjouin, Robert, sapo hipi në fron me 1333-shin, emëroi të birin, Karlin, kapiten të Durrësit, i cili luftën kundër serbëve e mbështetje të feudalet arbëresh. Bujarët për arbëresh përgjigjën pozitivisht, ndër më të rëndësishmit ishin Tanush Topia, me zotrim midis Durrësit e Tiranës, dhe Andrea Muzaka, me zotrim midis Lumenjve, Shkumpin e Seman. Robert u premtoi atyre ndihmën e tij. Më 1336,
një ushtrinë në komandën e djalit të Robertit, Ludovikut, bëri marrëveshje me Andrea Muzakën, sipas të cilës Ludoviku i njihte Muzakës titullin e despotit të Arbërisë. Zotohej ta mbronte nga sulmet e rebelëve dhe barbarëve, të mos dënoheshin ish kundërshtarët dhe të forconte zakonet e mbretërisë së Arbërisë, me kusht që të mos kundërshtohej mbretëria e Sicilisë. Ai siguronte Muzakës pronat, i premtonte atij dhe farefisit të tij të drejtat dhe nderet feudale. Si garanci, Ludoviku i kërkoi një ngadjem si peng besnikërie në Durrës. 2 vjet më vonë, në 1338, anjuinët ofruan edhe Tanu Shtopin, duke i njohur zotrimet feudale midis lumenjve Mate Shkombin, titullin kont dhe një shumë të caktuar të ardhurash të Durrësit, sidomos të kriporeve. Kështu, sundimi anjuin në Shqipëri vari në këtë kohë në një shkallë të madhe nga qëndrimi feudal varbëresh, pasi postet kyçe të mbretërisë ishin në duart e feudal varbëresh si vasal të mbretit anjuin. Jemi në periudhën e dytë të kësaj mbretërie, kemi një ndryshim të raportit të forcave, apo një raport tjetër varësie, nëse mund ta quanim kështu, cili është komenti që mund bënim për ndryshimet midis periudhës parë dhe së dytë? Unë do thosha që shqiptarët e shteti Arbërit, përgjithsisht fizikës shqiptare, sigurësia kohës, shtresa politike, flasë, ka pas marrëdhënie të vazhdueshme me anjuinët. Sigurisht është ajo periudha parë që u përmend këtu dhe që u tha dhe mirë në dokumentar. Shqiptarët shkuan drejt Bizantit, drejt anjuinëve, pas një eksperiencë që kishin. Do të thënë, me anjuinët, historia fillon nga viti 1272, kurse shteti Arbërit është krijuar shumë më përpara, edhe kanë një eksperiencë. Edhe eksperienca e tyre me shtetet e tjerë, sidomos me serbët, po jo vetëm serbët, po edhe me principatat e tjera që kërkoshin të merreshin dhe të rikrijoshin perëndorin bizantin. Këto nuk ishin sigurt. Shteti i Arbërit ndodhesh edhe këto kishin nxjerrë një konkluzion që nuk mund të mbani dot shtetin e Arbërit, edhe kërkoshin një zgjidhje. Dhe zgjidhja që kanë anjuinët. Edhe marrëveshja e parë me anjuinët ka qenë në mirë kuptim me fizikët shqiptar. Shpresohesh, domethënë që shqiptarët flisin për principatin e Arbërit, të kishin këto mbështetjen e anjuinëve në raport me serbët edhe me shtetet e tjera të kohës. Sigurisht anjuinët i garantuan titujt, gradat, zotërimet, të gjitha këto ngelen premtime. Në realitet erdhi një situatë mjaft e rëndë. Bizantinët, këto anjuinët vendosin çfarë një administratë shumë tashmë. Edhe autonomia lokale që këto krijoshin, që këto kishin kërkuar për principatin e tyre të Arbërit, sigurisht nuk ishte e tillë. Administrata edhe qeveritarët e anjuin Shqipëri ndoqën ato politika korruptive për t'u pasuruar. Kisha erdhën e u krijuan krisha dhe ato morën tokat sigurisht u morën nga fshatarët e lirë. Mbi popullsinë e shtresave të ndryshme të qytetit të ranë masa shfrytëzimi mjaft të rënda. Edhe kemi qëndrimin e arbërezhve të fishtekrisë që hapë luftë kundër anjuinëve. Kjo është ajo tapë e parë. Pastaj kemi rikthyer përsëri, sepse rreziku serb është mjaft i madh tokës shqiptare. Edhe anjuinët vetë kanë bërë ato korrigjim nga periudha e parë e sundimit të tyre në Shqipëri. Edhe jemi në këto marrëveshje për cilët po bëj fjalë, që afrohet Tanu Shtopia, afrohen Muzakaj. Dhe gjithsesi që jemi pishish në prag të ndryrjes së madhe që bëjnë serbët në Shqipëri. Ky rreziku serb sigurisht është i tillë që është kjo një orvatje e fundit, sigurisht nuk e realizojnë serbët, bëjnë pushtime shumë të mëdha. Unë sigurisht nuk po flas për marrëdhënien me serbët, kjo është një çështje që ne mund ta diskutojmë në historinë e shtetit të Arbërit. Faleminderit. Tashti për dallimin midis këtyre. Ndryshimi i politikës anjuine lidhet edhe me atë që siç e dëgjuam më herët. Në një territor janë dy kandidatura të huaja për të qenë në krye të mbretërisë. Anjuinët edhe serbët e Stefan Uroshit. Atëherë, alternativa serbe ishte një alternativë që si shtregojnë dokumentat e kohës,
nuk mund të përballohej, sepse kishte brenda dhunën, kishte brenda imponimin, kishte brenda përplasjen, ndërsa alternativa anzhuine del një alternativë më me kushte më të pëlqyeshme dhe sigurisht edhe nga halli feudalët shqiptar bënë mbështetën më fort anzhuinët. Ajo që dua të them unë në këtë moment është se sot në një farë kuptimi për të gjykuar dhe të peshuar këto faktor, ne jemi në një pozitë komode. Unë dua të përmend këtu studimin e profesor doktor Pëllum Gjufit, Dilema e Arbrit, që ja rekomandoi rinis në sal. Ku? I cili për arsye familjare nuk mund të ishte i pranishëm sot këtu, sepse është natyrisht një nga... Ku analizohet studiuesit me imtësi tër situata politike shqiptare dhe arrihet në përfundimet që veprimet e feudalve to marrin kuptimin e personaliteteve që kërkojnë të ruajnë pozitën e vetë dhe të forcojnë në kushtet e një manovrimi politik të ndjeshëm dhe me horizont. Ajo që do të theksoj tashti nga ana ime, është se kësaj situate i referohen dokumentat të tjerë të më vonshë. Në shkuptim, në kuptimin që shekuit 10, 11, 12, 13, dhe fillimet e 14-të, siç e përmendi inserti, janë shekuj ku ka ndodhur ndryshime të cilat nuk pranonte shqiptari, klasa feudale shqiptare, kleri shqiptar, të këmbeheshin prap. Janë ndryshime të cilat shqiptarit i marrin të bëra e të mirëqenë. Dhe janë gati për këto ndryshime të vriten, të priten të hyjnë në marrëdhënie. Ruajtja në këtij niveli qytetërimit, themi. Këtij niveli qytetërimi, niveli prone, do të them që në këtë kohë shqiptarët kanë formuluar edhe principata dhe territoret, familjet feudale shqiptare, si prona të trashëguara, si prona që duhet i mbronin brez pas brezi, si prona ku do përpiqeshin edhe të tjerët që do vinin më pas që të merrnin diçka, duhet patjetër të hasnin në rezistencën e njërit dhe të tjetrit. Të veprosh si klasë feudale me një territor të caktuar, të cilën ti e konsideron pronën tënde, siç vepronin muzakat që na del në gjenealogjinë muzakave, siç vepronin dukagjinët më tutje, siç vepronin këto skurajt, siç vepronin këto tjerët. Këto janë bërthama shtetesh të vogla, por që djegin shumë dhe djegin shumë për para planeve të çdo fuqie të huaj, të çdo fuqie të huaj që kërkon të shfrytëzoj, por gjithmonë brenda kuadrit të interesave tua. Sa i Zoti je në haptas, balas, kur i thonë, ti mbashtet, kjo vuri në provë edhe themun, një aleancë të fshet midis feudalve shqiptar për të realizuar më të mirën e tyre. Nuk është e rastit, të vetë 19 vetë, për shumull që në fillim, nuk është e rastit në periudën e parë, po nuk është e rastit edhe kjo aleancë e dytë në kohën e perandorisë anzhuine. Nuk do t'jenë të rastit edhe krijimet e principatave shqiptare në gjysmën e dytë të shekullit 14, pas shëmbjes së perandorisë Stefan Dushanit. Do të thotë që momenti ishte bërë i fort. Momenti ishte bërë i fort dhe në këtë moment të fort, unë shoh që perspektiva e feudalve shqiptar, ose syu i feudalve, ishte për nga perëndimi. Janë fuqi më të largëta në një farë kuptimi, që sa do të përpiqen të shtypin njërin dhe tjetrin, janë më të frikshëm, pak të frikshëm, do të thosha, se sa serbët, që i kemi fqinj,
ose perandoria bizantine, që ditit në respektoj, kurse serbët manifestohen, që faqen si force dhunshme, dhe shqiptarët ditën të presin dhe pastaj të, me vdekjen e Stefan Dushanit, të kryojnë principatat e tyre dhe shtetet feudale. Faleminderit. Veçori të periudhës së dytë, të periudhës arbëreshe, jo më anzhuinë të mbretërisë arbëreshe. Gjike të cilat i takojnë pas shekullit 12 dhe në shekullit 14 në prakt të pushtimit të Osmanit. Dhe këtu situata pak është ma optimiste në kuptimin e një zhvillimi të brëndshëm dhe mjaft dinamik që kanë shumë qendra dhe qytete në zonat ndryshme të territorit shqiptar të asaj kohe. Këtu kanë parasysh jo vetëm territorin e Shqipërisë, po edhe të Kosovës, edhe veriun e Mali, edhe pjesën që e Maleziku ku banojnë shqiptarët aktualisht. Sepse në ndarjen e madhe që u bërë pas dynjeve të slave në gjithë territorin e Ballkanit, ne tashmë e dimë se vetëm një pesta e territorit që banohesh dikur nga ilirët, u banua pastaj nga shqiptarët e mëposhtë. Do më falni ta konkretizoj pak pyetjen. Në këtë periudhë bëhet fjalë, nëse i referohemi me historisë, sepse kurime tjera nuk ishim dorë, bëhet fjalë për zhvillim të qyteteve deri në këtë masë, bëhet fjalë sa kemi një ndarje të qartë klasore, të brëndshme, të shtresave të qyteteve. Kemi një zhvillim të instancave të gjykimit me përfaqësi e tjera tjera. Kemi një zhvillim të kundahet administrata nga një anë, administrata ushtarake në anën tjetër e tjera tjera. Kemi një zhvillim të zetarisë, kemi një zhvillim të tregtisë e tjera tjera. I gjithë ky zhvillim në momentin kur flasim për burimet kufizuara gjithmonë të dokumentacionit, nga na vjen i dëshmuar? Kjo zakonisht, ne e marrim këtë si dëshmi nga gërmimet tona arkeologjike që bëjmë në qytetet kryesore, në gjithë territorin e Shqipërisë. Pikërisht, prandaj ja u drejtoj juve këtë pyetje. Edhe natyrisht ne kemi dhëna, siç e cekam edhe më parë, kemi dhëna shumë të rëndësishme nga Durrësi, si qendra ose porta hyrëse e Bizantit në Ballkan, dhe natyrisht atje materiali është mjaft i. Por ajo që dua të theksoj unë këtu se është se gjithë kultura materiale që ne zbulojmë territorin e Shqipërisë, pothuajse është uniforme. Nuk është se ne kemi tash një ndryshim të madh për sa i takon nivelit ose të zhvillimit të brendshëm me atë që gjejnë në vendet e Shqipërisë, për shembull, qofshin Italia e Jugut, Italia e Veriut apo vendet e tjera ballkanike. Ose Raguza për shembull, ose Raguza, pra kjo tregon se pak a shumë ne kemi tashmë një ekonomi të unifikuar në gjithë këtë territor, pavarësisht se ne tash po bëjmë një ndarje midis po themi në shtetit të ardhme ose pjesës tjetër të kështu. Kjo tregon, kjo fal edhe rrugëve të komunikimit, sepse janë tash vjen në eficiencë rrugët e komunikimit dhe të transportit të ndryshme dhe të komunikimit ekonomik. Kemi portet lumore, po dhe portet detare, që fusin madrat e Venedikut të Sotraguzës dhe në pjesët e brëndshme të teritorit të Balkanik. Por, kemi një kosisht dhe lindjen e disa qendrave të reja, cilat janë qendra me funksion të mineral. Këto kanë parasysh lindjen e Nova Bërdës, është një kështjel mesjetare në pjesën e Kosovës, ose të Vushtris, ose të zonëve tjera, kemi po ashtu linje e shumë qendrave tjera që kanë karakter tjetër, fjala vija janë me karakter të administrativ, si që është Prizreni, apo në i kështjel tjetër. Kemi Ulqinin, kemi Orin, kemi shumë pika tjera, cilat gërmimet arkeologjike kanë të rëguar një zhvillim të brëndshëm tyre, si të mësë qatë shekëve 13-14, dhe këtë të fundit, një gjatë tjilë është shfaqur edhe në gërmimet arkeologjike të Kalasë së Shkupit në Macedoni. Natyrisht, edhe pjesa e veriore, veri përëndimore Shqipëris, marim shemullin e Drishtit për shemull, e cili ishte një qytet mjafti organizuar, ishte një qytet në cilin pritesh edhe moneda e qytetit, të rëgon diri diku prap një loj panvarsie që kishin këto qytete në krasim e pushtetin që dorë. Dole të pytja ime se suet që disa qytete kanë shtybe, kishin moneda dhe tyre, ishte panvarsie. Kjo reflektohet mjaftë mirë për shemull në Drisht, në Dirvastumin, se ko ku pritet moneda, që tashme e di se sistemat e monedave të Drishtit kanë qenë. Kështu që situata është e tillë që kemi një unifikim të gjithë kulturës materiale, kemi një zhvillim ekonomik pothuajse të barabartë. Por kemi edhe një indeks tjetër të kësaj situate që ka shumë vendbanime fshatare në zonën e Korçës, për shembull, fjalën e Korçës, në ish kënetin e Malishit ose disa vendbanime tjera në veri
të Shqipërisë që fillojnë edhe lëvizin ose bëjnë një transformim të tyre nga zonat si duket kemi edhe ndryshime klimatike ose ndryshime natyrore, cilat deri diku kurzojnë edhe lëvizet e disa fshatrave në drejtim të qyteteve. Ju shprehet pak më parë ku folët për mbretërinë e Arvërisë që ka një rol ansor apo një kontribut ansor. Ka ndalim në këtë këndvështrim periudha e parë nga periudha e dytë? Thash ansor në pikpamje arkeologike, nuk po flas në pikpamje politike. Gjatë mbretërisë anzhuine ne nuk kemi ndërtime të dukshme, siç kemi para anzhuinëve, që kemi që nga ne kemi ndërtime, se më shumë i shikojmë te ndërtimet e kultit ato të krishterë, që janë ndërtime që një pjesë kanë ngelur në kemë edhe sot, por ne kemi në fillim e ndërtimit të kishat, ne ne kemi qenë shekullin 9 me Ballshin, me më thënë në prag të pushtimit bulgar, pastaj kemi në zonën e Sarandës në shekullin 10 kisha Çenianit, që është nga më të mirat e territorit të ballkanik sot për pasurinë e saj që është gjetur atje, më thënë shekulli 10 është datuar shumë mirë. Pastaj kemi peshkëpin, por në këtë periudhë, peshkëpin e Gjirokastrës. Pastaj ka Durrësi disa, por nuk kemi gjetur monumenti, por kemi vetëm pjesë arkitektonike që i takojnë kësaj periudhe. Kemi nga Apollonia pjesë që i takojnë po kësaj periudhe. Pastaj ne shkojmë në fundin e shekullit 12. Këtu kemi fundin e shekullit 12, shekullit 13, pjesa e parë ka monumente të mëdha që shkojnë në frymën bizantine, por që përbejnë një koinon më vete, brenda Bizantit, atë që neve i themi koinoni e Pirot, po jo e piri i veriut që flitet tani, po gjithë e piri që quat, dhe më thënë, ajo se edhe Skënderbeu thosh e Pirot, dhe më thënë, këj përbejnë një koinon më vete, edhe futet në kulturat e Bizantit, hysi kulturë më vete, dhe më thënë, që kulturë provinciale, por që shquat edhe për pasurinë arkitektonike, po edhe për masat. Dhe më thënë, kjo është e veçanta. Kurse, nga 1272, deri sa kali para anzhu u largua, periuda që e shkurtër, ne nuk kemi gjetu as gjurëm të fortifikimeve, jo për këto nërtimet e kultit. Ka nërtime për para kësaj periude, e në teritorin e Tiranës, të Krujës, në këte që flitet si teritori Arbrit, por janë për para, ose një pies janë në shekullin e 14. Pjesa me madhe janë i takojnë shekullin e 14. Ne më kam ngërmuar atë kishën e Dervenit, që është parë dhe në televizor, ajo e kishën e takon në kësaj periude, por ishte një pleksje e arkitekturës përndimore me artin bizantinë. Dhe më tenë, piktura ishte bizantine, si struktur, të gjitha këto të zonës Tiranës Krujës, ka një model që i ka ardhur nga Italia, i gatshëm, me përmasa gatit të barabarta, me teknikën ndërtimit po njësoj, është një projekt i nisur nga Franceskano ose nga këta që ishin në teritorin për qarkë, por kurse pjesa poshtë pasaj thash, në shekullin e 14 ka ndërtime te për luksoze. Është ajo që themi në rilindja e paleologëve, dhe kjo erdhi si rezultat i kësaj situate që u krijuar në shekullin e 14. Me gjithse, erdhen në pjesën nga matë e lartë, dijet ishin serbët, dhe ndërtimet më të rëndësishmi që ato që u bëjë nga Elena e Shirgjit, ajo e shasit që është në Maltëzi, që janë po të kësaj periude, e vau të dejës, dhe më thënë, shkojnë të gjitha në këtë periude ato, në këtë periude, por në pjesën, në pjesët e tjera, dhe më thënë, duke qenë se këtu kemi pushtetet të ndryshme, dhe më thënë luftohet nga njëran, nga anzhuinët, nga anë tjetër, nga serbët, nga anë tjetër nga Bizanti, nga anë tjetër despotati e Epirit, filloj konflikti mi disa Andronikut II dhe Andronikut III, despotati i Beratit, të gjitha këto kryon një situatë favorshme. Ne e mësuar me këte që sa më shumë kontradite luft ketë mi disë për pushtet, edhe ekonomia zhvillohet. Dhe kjo shikohet më së miri në këtë situatë. Shekulli 14 ka kështjela, ndërtuara, jemi në teritorin e Krujës, ne kemi kështjelën e Daulës, që është në zonën e Galatës, është një kështjelën e ndërtuar në të periud, është në një kështjelën që nuk lidhet me sistemet shtetërore, po lidhet me këtë sistemin arbëror, me këtë mbretërin ose principatën e Arbrit, që nuk ke themi me principatën e Arbrit, me po ajo ka vazhduar
në heshtje, do me thënë, ose mund këtë vazhdoar tamam, por ne s'kemi dokumenta, që ne flasim, jo anzhuinët që morën Durrësin edhe shkuan deri në Shkumbin, e lanat pjesë prapë edhe shkuan në Sopot edhe më poshtë, por pjesa tjetër isha në kontrolin, jo e Bizatit, e Shqiptarve, kështu që kjo sodi zhvillimin. Pra neve kemi një numër të madh të monumente shekullit 14, tash teritori i Tiranës, Krujës, edhe Elbasanit që kam kontrolluar këto vitet e fundit unë, tash ka një pasuri të jashtëzakonshme në këtë fushë. Kala, dhe i tani janë gjetur kjo daulës, dhe shë i kala në kuqë, mbi vorë që i takon shekullit 13 ose 14. Eshe pa gërmuar, vetëm sa është parë, dhe shumë që unë ka vatë vetëm jetë për ta parë. Pra, to nërtime lidhen me këtë situatë. Ose marim neve pirkun e Devollit, që është në derdhin e, jo në tamam derdheseme, po pak më lartë, e kemi zbuluar, atë ka vite më parë që e zbuluar, është një kullë ka 5 këndshe, që si nërtimi takon fundi shekullit 13, shekullit 14. Dhe dhjetë që erë ma trengët ata që pjesë më të madhët kohës ishin zotrusit e saj, transporti, prodhimi, dhjetë vendi teritori Shqipëris në atë kohë, kishte pasuri, që gruvër e tjera që transportoheshin për mjetë këtyre, po edhe Spilarica që quat një tregu i madhë, ne thash nuk i kemi gjithë akoma, po gjithëm qytetin e Gurzezës, gjithëm atë qytetin tjetër Mashkezës, krasë sa ishe një kështjel tjetër për kësaj periude, po në zonë e Cakrë, por një kështjel tjetër në Drenovë, do me dhe një teritor, fare të ngusht, janë 4 kështjela që ta kojë shekullit 13 edhe 14. Dhe kjo lidhet dhe forcimit. Gjon Muzaka thot që në kufit e Muzakojt vinë dejt e dy gurët në Vjos. Në fakt, si rezultati mos bashkëpunimit të profesor Plumit me ne, nuk e dinde se që ishin dy gurët. Në fakt, dy gurët janë gurët e zesë, dy gurët janë atje. Vendalinti thonë dy gurët. Pashë i keri kur vajti për të pari, tha gurët e zesë, e ishin gurët e zesë, ata dy gurët e zesë. Se këshu i thotë popli, dy gurët e zesë, nuk thotë gurët e zesë që i themin e Gurzeza. Edhe, a i thotë janë atje ku fitë, të dy gurët, dy gurët, më thani, e shky qytet, ta shtepre nësishëm, që për fatë keqë, gremimi nuk ka vazhduar, sa bëmë sa sondaje dhe pamë që ishte i pasur. Por, thash, anzhuinët e ardhur, be pra për pjeke. Po për pjeke të tyre nuk qenë, dhe me thënë, qenë kështu, hajde, bej për pjeke, për leshu, lërë gjurëm shkatërimi, si shtash unë në atë qytetën e Gurzezës, ajo ishte shkatëruar të mamë në vitin 1305-1306, me përleshe midis Filipit edhe forcave të Bizantit. Po, ashtu, ka ndodhe më basë, në 1336, kjo ka kaluar edhe në historiografia që kjo në këshu, se janë të dokumentet jo të besushme, që thot aji, e erdhe forcat e Androniku të tret, mori mercenar Turqia i në Izmiri dhe Konja, dhe mori 2000 vetë. Ata ishet mësuar me luftat malore, Bizanti i këte rrugës me qere me karo, së një të shënëmallë, kështu që ata qëfar bërnë, thanë, se i thotë Gregori këto, që thotë, thanë që para se të shkojnë në Akarani në Beoti, unë do të sulmojnë shqiptarët se ata në pabesë. Në më thenë, do shkatrojnë njëherët ata, tha, pasaj do sulmojnë ata për të verë në për të marë despotatin e Epirit pasi Janë Orsini kishte vdekur në vitin 1335 dhe kishte një leveja ati me djalin e vogël. Kjo gjarje tani në del shumë mirë në zonë e Sarandës, kjo që forcat bizantine dhe Androniku III nuk kanë lenë kish pashkatëruar. Të treja kishat që kam gërmuar unë atë zonë janë djekur në vitin 1336 janë me thesare. Janë me thesare të Janë Orsinit, janë me monedat të pot janë Orsinit atjera, du me thënë janë ndjekur në këtë periur. Kurse, kishat e tjera të teritorit Malakasës, në ato që i kam punuar unë, kisha Balqë, kisha një në Kafarej, që janë gjetur dhe thesare monedat, janë ndjekur në vitin 1323. Një burim i vetë me isha i që thuat që në Berat serbët këshin vendosu sundimin e tyre në vitin 1323. Monedat, se janë monedat Venetikut, tregoj qartë që 1322 është moneda fundit. Në gjitha këto, thesaret që janë gjithu 1322, me dhenë kjo ka ndodhër në fillim të 1323.
monedat që kanë gjetur në Byris janë të kësaj periudhe, kur, domethënë, do të 1345, Stefan Dushani pret monedat të tjera përpara, pastaj nxjerrin një seri të re. Ato që nxuar te atje për fillim fare, janë monedat që janë prerë përpara kësaj dhe ato janë gjetur edhe në Byris. Domethënë, 1343, Stefan Dushani i ka rënë territorit shqiptar tej për tej. Dhe jo ashtu si që është thënë përpara që shkojnë nga Ori, i ra shkojnë në jug, shkojnë në Janin dhe në territorin e Shqipërisë nuk hyrin në jug. Në fakt ai i ka shkatëruar, përveç kishës së Apollonisë që nuk e ka shkatëruar. Ai ka punuar, domethënë, shteti serb ka punuar atje në atë periudhë që eri pas 1284-85-s dhe edhe kanë lënë atë. Gjithë të tjerat edhe Ballçin e ka shkatëruar, e ka djegur. Me thënë të gjitha këto i ka djegur dhe e ka lënë manastirin e Apollonis. Manastirin e Apollonis tash është djegur pasaj në vitin 1368. Edhe atje kjo ardhja e fundit e anjuinëve është shumë e qartë. Pse është e qartë? Tani dihet që territoret tona ku ushqehen nuk ushqehen me prodhime e mbarova, por se është interesant, me prodhime deti. Janë ata që ushqeshin e prodhime deti, edhe të kënete. Dhe janë të gjithë ushqimet që mbetjet e ushqimit që kanë ata, nuk kanë ushqime që kemi në vendet qendrat e tjera baktit nga këto të imtat ose gjithë, por kanë të gjithë atë të kënetave dhe të detit. Ato që edhe sot e saj dite ne nuk i përdorim. Do me thënë që ca disa midhje që janë zguoska tjera, do me thënë që ishte i pranishëm anjuinët vendosur aty dhe erdhën Bizanti i shkatëroj dhe do me thënë kjo që për pjeka e fundit që bën ata. Por, kjo solli edhe këtë thash që gjithë këto shtresa e fisnikës shqiptar fillon edhe u rritën. Dhe shkuan deri atje pasaj që kryon qendrat me mdhaja mini shtetet, si topijat e tje mera. Edhe nga kjo që thotë profesori, deli qartë dhe nga diskutimi, nga rjedha diskutimit, po dhe nga historia, rjedhës kronologjike së cilës do t'i rikthehemi dhe një herë të fundit, deli se alianca, apo bashkëpunimit, themi Arbëresho Anjuin, gjithsesi nuk ja doli dot që ta shmangte rrezikun serb, dhe territoret Arbëreshe ranë në nësundimin serb, sigurisht duke ruajtur një farë pavarësie administrative për shkak të zhvillimit, si që tha dhe këtu që kishin marë ndërko qendrat në Arbëri. Pas kësaj, pason në periuda e së ashtu quajturës anarki feudale, por me gjitha të epilogu i gjitha këtyre ngjarjeve për cilat po flasim, është prap një tentativ shtet formuese. Dhe kjo është krimi, dhe këtu bëjmë fjalë për krimin e principatave shqiptare. Ndjeki materialin në vijim dhe rikthehemi sërish. Organizimi Anjuino Arbëresh se pengoj do të Stefan Dushani drejt Arbëris. Në vitet 1323-27, a i mori Krujën, Beratin, Vlorën dhe Kaninën, duke i dhënë fund pas nën qekuj e gjysëm, sundimit Bizantin. Dushani nuk e njohë as formalisht eksistencën e mbretërisë Arbëris. Mbrojtje së pushtetit feudal i shërbeu hartimi i zakoniku të Stefan Dushanit. Kishës ju rezervuan disa privilegje, Peshkopit, klerit dhe fisnikve të Krujës, për shembull, ju njohën pronat, brenda dhe jashtë qytetit. Për të pavarësuar kishën si nga Bizanti dhe nga Roma, Dushani themeloi Patrikanën Autonome Serbe me qendër në Pej. Ai vendosi pronar serb në tokat arbërore dhe qeveritar serb në qytete. Feudalët tentoi t'i afrojë duke u shpërndar pronat e feudalëve bizantinë në Thesali dhe Epir, dhe malësorët e dyndur drejt fushave, duke u lejuar të vendoseshin në Thesali. Qëndrat kryesore të perandorisë serbe u bën Prizreni dhe Shkupi. Intensiteti kolonizimit serb u shoqërua me shtektimin e bykrobërve dhe madje fshatrave të tëra arbëresh. Disa syresh i dhuruan manastireve të Prizrenit, Veçanit, Tetovës. Dushani u konfirmoi qyteteve të drejtën e vetë administrimit të sankcionuar nga perandorët bizantin përmes këshillave të qyteteve, ndonse në ndrejtimin e qeveritarëve të vet që kishin autoritet legjislativ dhe gjyqësor. Megjithatë, ai nuk e zhduku traditën e zgjedhjes së gjykatësve. Çështjet civile që i takonin kishës, si shkurorzimet, shkeljet e kurorës, grabitjet e vajzave, gjykoheshin nga kryeprifti i qytetit.
qytetet kishin stemën dhe vulën e vet. Qytetet e rëndësishme si Shkodra, Ulqini, Tivari patën dhe monedhat e tyre. Lulzimi i ekonomisë feudale gjatë shekullit të 14 solli forcimin e bujarëve arbëresh dhe rriti peshën e tyre në jetën politike. Disa feudal e ndjen vetën të fortë të shkëputeshin nga varësia kryezotit të huaj. Zhvillimi i zetarisë dhe tregtisë e shtriu ndikimin e qyteteve për te i kufive të tyre. Inkurajoi marrëdhëniet monetare dhe lidhje ekonomike natyrore me tregun. Qytete si Durrësi, Shkodra, Kruja, Berati, Lezhë, Trishti e të tjerë futën në ndikimin e tyre edhe feudalët me zotrime përreth. Feudalët e fuqishëm synonin të pushtonin qytete si për të ardhura ashtu edhe për pushtet politik. Pas mesit të shekullit të 14, raporti politik i forcave ndryshoi shpejt në favor të feudalëve arbëresh. Perandoria serbe u dobësua shpejt për shkak të kontradiktave të saj të brendshme. Kjo u dha rast feudalëve arbëresh të ndërmerrnin veprime luftarake ekspansive si kundër qyteteve, ashtu dhe kundër feudalëve fqinj. Luftrat ballkanike shpëtuan shembjen e perandorisë serbe dhe mbështetjen e zotrimeve feudale të mëdha e të vogla, të pavarura dhe vasale. Edhe qytetet, ndonse në anëvarsinë e qeveritarëve serb, u përpoqën të forconin të drejtën e vetë administrimit. Por të ndodhura nën presionin e feudalëve arbëresh, ato ranë në dorën e tyre, çka e zhyti vendin gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 14 në anarki feudale. Kjo anarki e shprehur në luftra të gjata si midis feudalëve, ashtu edhe midis feudalëve e qyteteve, me gjithë dëmet që shkaktoi, shënonte hap përpara për zhvillimin politik. Feudalët e mëdhenj, duke nështruar qytetet, i bën ato qendra të rëndësishme politike. Me kohë, zotrimet e vogla feudale u gëlltitën nga më të mëdhat, çka përgatiti kalimin nga coptimi i imët feudal në krijimin e tri principatave të mëdha, një me qendër në Durrës, një me qendër në Shkodër dhe një tjetër me qendër në Ardh. Jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar normalisht diskutimin ton, po të rëmbyer nga diskutimi deri tanishëm i kemi mbetur bosh programacionit një ndërprerje publicitare, shkëputemi shkurtimisht dhe rikthehemi sërish në studio. Kemi arritur thuajse në mbyllje të këtij diskutimi, ndaj dhe një pyetje tani me lutjen për një përgjigje sa më të ngjeshur. Nëse vëm përballë njëra tjetrës tre modelet, principata apo shteti parë i arbërit, mbretëria e arbërisë dhe më pas principatat shqiptare. Cili do të ishte interpretimi, kemi të bëjmë me zhvillim? Janë modele krejtësisht veçanta, që nuk kanë lidhje me njëri tjetrin. Si do t'i komentonim? Ma se vdekin Stefan Dushanit, pushteti Bizantin bie më njëherë, edhe po të studiojmë marrëdhëniet e serbëve me shqiptarëve, ato janë 150 vjet marrëdhënie mjaft, konflikte mjaft serioze, ka burime të shumta të papatit, për qëndrime, për levizje kryengritse në Shqipëri, të përmend që nga 1320 dhe mirë dhe suma, për shemu, ose kryepiskopi i Tivarit, i edhe i relacione, mbretit e Francës, që të vinë Shqipëri kundër, sepse mund të hapet një për bërë një fushat kundër serbeve. Po kështu ka dhe materialit të tjera dhe vetë kodi i Stefan Dushanit. Raportet që ka, politika që një ndjek, Stefan Dushani, ndaj popullsisë, për zhdukjen e katolicizmit në sundimin e ti, një politika ashpër e cila shoqërohet me internime, me vrasje, edhe pas vdekjes e këti kjo përmbyset mirë kjo situatë dhe krijohen principata shqiptare. Sigurisht nuk mund të krahasojmë principatën e arbërit me principatat shqiptare, por këto principata që krijohen shkojnë me një shpeci shumë të madhe dhe thamë për shumë faktor ekonomik të thoshe, që zhvillohen mjaft qytetet e Bregdetit, të themi Durrësit, Shkodrës, fillojnë me karvane, lidhen me Kosovë, me Janjevë, me qendrat e mëdha të minerare të Kosovës, është një shkëmbim me karvane, qytetet bën shumë të rëndësishme, këto feodalet dëshërojnë, bëjnë luft për të kapur qytetet, për të kriju principata. Lufta pasaj, midis principatëve, kjo që qymë ne anomali, kjo që qymë ne anashi, kjo në rrugë ideali, kjo fëse zdo kishtë të themi sur me Osmanë në toka shqiptare, do të kryote, në mërë kretë natyrshme, lufta midis shumë principata, do kryonte një shtetë të përqëndruar,
feudal shqiptar. Kjo në Shqipëri sigurisht nuk ndodhi, për arsye sepse fillon sulmet osmane, është një periudhë që zgjat dhe që rimerr edhe një herë me Skënderbeun në luftën anti-osmane shekullit 15, me aktivitetin e rëndësishëm rëndësi politik të kohës me lidhjen e Lezhës, e cila bashkon të gjithë princes shqiptar për të rreshtuar, për të mbrojtur vendin në udhëheqjen e Skënderbeut. Kjo është ajo periudha që mund të themi e periudhe e formimit të shtetit shqiptar në udhëheqjen e Skënderbeut. Sigurisht një vështrim të shpejtë dhe për të Ilan Rasa dhe kolegëve. Mund të bëjmë fjalë për pikë të ndritshme nëse flasim për mbretërinë e Arbërisë në këndvështrimin e shtetë formimit shqiptar? Apo jo? Apo me rezervë? Për vetë hapsirën e kufizuar, unë nuk mund të them që i gjithë territori i banuar nga shqiptarët në mesjetë. Hyri ose qenë në kontakt me këtë fenomen, me këtë fenomen politik, me mbretërinë e Arbërisë. Pavarësisht nga shtrirja. Jo, unë do të them se shtrirja ka rëndësinë vetë, sepse ka, si thua, ka rrezën e veprimit, rrezën e komunikimit. Ajo që dua të them unë, është që unë kur flas për këtë, do t'ja them dhe rinisë, kur flas për këtë historinë, kaq të komplikuar të këtyre shekujve, kam qejf të jem në majën e krabës. Atje ku duket gjithë Shqipëria, Interlandi, deri në detë. Pse e them këtë? Sepse në një farë kuptimi, ky ka qenë teatri. Sa ka psyri nga kraba, do të quaj një teatrin ku zhvillohen gjithë të ngjarje. Këto klasë feudale, këta që vinë, kjo është hapsira. Është një hapsirë që e pranoj se është e kufizuar. Është një hapësirë ku ata që qenë edhe hynë në këtë marrëdhënie përfituan shumë. Por, çfarë tregon historia më prapë? Çfarë tregojnë principatat Shkodra, Durrësi edhe do thosha edhe zhvillimi i principatave shqiptare më në jugë, në teritorin e ish despotatit të Epirit. Dokumenta tregoj që edhe atje kemi një popullsi shqiptar folse, që në një farë kuptimi edhe atje është tendenca nga feudalet shqiptar të kryojnë shtetet e tyre. Formacionet. Buat, shpataj. Në këtë kuptim, ne të prirur dhe të hipnotizuar, do thosha, nga dokumentacioni perëndimor, që është më tepër në kontakt të drejt për drejt në këtë kohë me principatat e Arbërisë, arrim të kuptojmë që klasa feudale shqiptare, në kohën e krijimit të principatave të veta, të pavarur atash, jo më nën hijen e një si thua sovranit huaj, riorganizojnë pushteti dhe njësitë ekonomike brenda territoreve të tyre, që në një farë kuptimi ndjekin linjën dhe vijat e atij zhvillimi ekonomik që e kishim edhe në kohën e perandorisë bizantine dhe më vonë të këtyre. Ka përcehen kufit e ngusht feudal dhe zhvillimi shkon drejt prirjeve ekonomike. Krijohen formacione më të mëdhaja politike. Krijohen formacione që kanë, si thua, lavdin ta zëmë si principata e topijajve, një përpjekje dhe për të bashkuar, një përpjekje dhe për të hyrë në familjen e anzhuinëve, me anë të rëmbimit. Por ka edhe principata që hynë me balshet, feudal të rritur nga një zonë vogël, pa ndonjë, si thua, pronësi të madhe, të vetëm, në krahinën e Shkodrës,
që kërkojnë të vihen dhe të organizojnë pushtetin, si që patën, si që organizuar në para histori. Por me kujdes, pa shkelur në kalo njërin ose tjetrin, se në momentin thash që kërkonin diçka më shumë, gjithmonë edhe feudalët tanë kanë ndeshur në një qëndres, qoftë në pikpamje të fes, qoftë edhe në pikpamje të pronës, ose ndaj qyteteve, kur kërkonin diçka më shumë, prapë kishin dhe aty reagimin e tyre. Në këtë kënd vështrim, unë do të shikojnë edhe ngritjen e principatës kastriotve. Diçka më vonë, deltej kuadri që po diskutojmë sot, por edhe familje kastriotve, një familje me origjinë modeste, feudale, që në rrethanat e këtij, e kësaj njohjeje politike dhe kësaj përgjegjësie politike që po fiton të klasa feudale shqiptare, po edhe eksperience, përgjegjësi dhe eksperience politike, na mbetet në dokumentat historike të kohës me një emërtim të ri. Barleti na e quan Skënderbeu, pa çka se në dokumentat e kohës është Dominus Albania, po Princeps Epirotaru. Do me thënë, nga njësit e vogla, nga zotërimet e vogla, kalojmë në zotërime më të mëdha, marim koshiencë për popullsin që kemi në të ngjajshme me veten tonë, dhe themi që princi, mbreti, duhet të përfaqësoj interesat e një bashkësie nacionale, që do të asisosha, si që janë, jo më arbrit, në zonën e ngushtë të arbrit, por e pirotët. Në shekullin e 16, unë do të ashtoj këtë, gjuha shqiptare filloj të quhet nga vetë venecianët, gjuhë e pirotase. Pse? Sepse si duket, kjo lidhje, kjo zhvillim, kjo bashkim, kjo komunikim, dhe mos harojmë se Skënderbeu mendon të organizon të edhe kryqëzatën pasaj, që do të bënte papa kundër Konstantinopolis, kjo krijoi edhe ide, si thua që idejnë dhe nocionin e një shtrirjeje, e një hapsire të gjërë shqiptare, për të cilët duhet kishtë edhe një mbret, pa çka se, si që tha profesori, dilema erdhje madhe, furtuna erdhje madhe, dhe duhej, pa tjetër që të bëheshin logarit me Osmanët, ashtu si u bënd, ashtu si që rezultuar në fund. Faleminderit. Nga këndvështrimi i arkeologjisë, apo i arkeologut, shkurtimisht do t'ju lutesha, rëndësia e kësaj periudhe? Tash, në këndvështrimin e kërkimeve arkeologjike, ne dallojmë disa cilësit kësaj periudhe, në cilën po diskutojmë, është pjale për fundin e shekullit 13 dhe fillimin e shekullit 14. Një ndër to është se në këtë kohë përfundon një fenomen i nisur ka herë, që nga shekulli i 9, që është ajo që quhet rezidenca feudale. Pra tashmë kemi të përfunduar gjithë ciklin e evolimit të një rezidence feudale dhe është një kështjell me një kull qendrore e cila i takon tashi një feudalit zonës, që ka për rreth dhe tokat dhe gjithë ato pjesë të tjera që kanë të bëjnë me pronësinë e vetë feudalit së kohë. Pashtu një fenomen tjetër që del gjatë saj periudhe nga kërkimet arkeologjike janë disa lëvizje të fshatrave të ndryshëm që ndodhin si rezultat i një ndërprerjeje të jetës, që vjen si rezultat i djegjeve të ndryshme që mbase kanë qenë edhe këto arenat e luftrave të ndryshme që kanë ndodhur në këtë areal të territorit shqiptar. Ndërsa qytetet kryesore, baza e qyteteve tona shqiptare, arbrore shqiptare, ngelen po ato vazhdojnë duke rritur atë cilësinë e tyre, rëndësinë e tyre, duke filluar nga Shkodra, Ulqini, Ori, Prizreni, Vushtria, Novobërda në Kosovë, Shkupi, e shumë qytete tjera,
të cilat zhvillohen në mënyrë organike, duke na dhënë kështu një material jashtëzakonisht rëndësishëm për të na treguar njëkohësisht dhe nivelin e zhvillimit ekonomik të popullsisë së këtyre zonave. Ndërsa ndërtimi i manastireve, siç ishte ai i Deçanit ose i Patriarkandës Pejës ose manastire të tjera, cilat lidhen me pushtimin e servis, këtu ka disa dilema, sepse nga botimet e ndryshme mësojmë se këto manastire, kam fjallën kryesisht për manastiren e Pejës, për dhe të Deçanit, ka në origjin më të hershme që lidhen nështë me përkatësit me shekullit në 11, që lidhen me origjin më të hershme të një kulture që nuk ka lidhje me krijimet e mëvonshme, po që ka lidhje ndoshta me një mbivendosje të këtyre manastireve mbi strukturat që janë më të hershme shqiptare. Faleminderit. Profesor. Për mua nga pikpamja arkeologjike, shekulli 14 është shekulli më i artë i lulëzimit të territorit shqiptare pas asaj periudhës antike. Me përgatit që nga fundit 12-ës, 13-a dhe 14-a arriti kulmin. Pse them ka arritu kulmin? Shqipëria asaj kohë është e barabart në pikpamje nërtimore dhe zhvillimi si që është Italia, që ishte e vendi që filloj me ritme shumë të shpejta. Në me thejnë, këtu jemi rilindje. Në qofë se kjo nuk do ishën dhe prerë me ardhin e Turqive, që 1385-ën, së flasë pra ta më mrapa, po që këtu, në qofë se kjo s'do ishte ndër prerë, Shqipëria do kishte hecur shumë për para, do ishte, dhe më thënë, do kishte ato nivele që kishin, thashë Italia që arriti nivellet më larta në merilindin e saj, edhe ne, deri këtu jemi baras me ta, se ne bëjmë me krasime monumentet tona me monumentet e tyre, deri këtu ne jemi baras, dhe më thënë, ka disa raste duke pëtjen midis tyre dhe Bizantit, ne kemi dhe ca favore më shumë, sepse Bizanti kishte artë më të zhvilluar e gjitha, do më dhenë, në disa pikpame e jemi edhe para tyre. Në këtë shekullin e 14 ne shikojmë fshatra të tëra, por për fatë keqë një pjesë në kanë ardhur në gjendje të mirë, si që është Kamenica e Dervinës, që është një nga perlat e fshatit shqiptar të shekullin 14 dhe një nga më të ruajtrat e Mezdheut. Por për fatë keqë neve kemi harruar e kemi lënë atje, do më dhenë, ajo na pikpamja, po të shikojmë Misrën e Greqisë dhe këte, kjo, po të shikojmë, a i që ka vajtë në vend, po të akrasojmë e Misrën, kjo është shumë herë për para Misrës. Me gjithate, Misrë, themin, është perla e Mezdheut e kësaj kohë, kurse ne të tonë e haroj. Po kështu, edhe në fshatat, po të shikojmë, që fshatat e vjetra që janë, e kanë zëna fillë në shikun 13 e 14, janë paka shumë, po me të njëtë në frymë, janë fshatat të mledhura. Jo ashtu si mësuar ne që fshati shqiptar një shpje ka këtu dhe një shpje ka në maj mali tjetër, po kanë qenë të gjitha, në të vendosa në përrieshta, pra njëri tjetrit, edhe ajo që legjenda që e djojme e pasere që kur shkojnë për fshata, thonë që këtu hip të emacija nga kjo qatë tje dhe shkojnë të teka fundit, është e vërtet. Se shtëpit ka qenë njëra pas tjetër, vetëm kishin ato vijat e kullimi të ujravet dhe nuk kishin një larkë njëra tjetërs. Pastaj, gjatë periudës osmane, ato u transformuan dhe shikojmë tani që në çdo maj kodre ka vajtur dy shtëpi, një shtëpi. Kurse të gjitha këto tjerat, unë kam parë në gjithë territorin e Krujës e Tiranës, në gjithë këto territori kam parë që shtëpitë vjetra, aty ku ruhen mirë këto fshatat që janë prishur, janë fshatra, domethënë modern, në kuptimin e plotë fjalës, janë shtëpi dy katëshe, tre katëshe, domethënë Kamenica ka shtëpi tre katëshe. Domethënë i ka sot, domethënë ruhen tre katë ruhen tani. Ka rrugicat, ka një sistem të tillë që shtëpia o borri një shtëpis me o borri tjetër, krijon një sistem fortifikimi. Në qose që baron lartë të vjetër, ne keni parë, paka shumë, a ishim i vonë, po, paka shumë a i sistem që në një kra është gremina, në kraun tjetër, vetë o borri dhe shtëpive të mbyllin atë dhe krijon një kështjel. Dhe kjo është, dhe më thejmë, kur flasë për fshatin, nuk flasë për qytetin, qytetin dhjet, me gjithse në si përfaqja të ishin dëvogla, ishin kështjela, por, kur them që fshati ka lulëzuar, a i ka një kishë, ka 2, ka 3, ka 5, si që është Berati, për shumë që një nga vinë më të plota ato monumentet neve, pra ndaj them, është shekulli më i artë i trashgjimis kulturore të poplu shqiptarë. Edhe është më i mirë se a i shekulli të 18 që kemi në kishat që kemi me shumicë.
për mua është më i miri, por ato nuk e gjejmë të plotë se kemi rënoj. Po ti gërmorin do thoshim që po, ky është më i miri. Faleminderit profesor, kemi mbritur kështu në fund të këtij diskutimi, sipas traditës i kërkojmë sekretarisë bashkëpunimin për të na thënë nëse kemi një sigurisht rezultat të anketës. Kemi arritur një rezultat final, kemi pasur mesazhe të shumta në lidhje me temën e ditës së sotme ku themelimi mbretërisë së arbrit për 41% të teleshikuesve është artific vasaliteti dhe për 59% të tyre ai është produkt i mirëfillt i një shtet formimi mesjetar. Faleminderit Orsela, të nderuar teleshikues, si keni mundësinë që rezultatet e anketës t'i ndiqni në këtë moment dhe grafikisht në ekran. Mua në këtë moment nuk më mbetet gjë tjetër veçse të falenderoj të ftuarit e mi për prezencën në studio, si dhe për mendimet që dhanë. Ju kujtoj edhe një herë se shpresojmë që me këtë diskutim sot kemi nxitur pak kurreshtin tuaj, jo vetëm për historinë tonë në përgjithësi, por sidomos për periudhën mesjetare të Shqipërisë. Ka shumë ngjarje, ka shumë personalitete, ka shumë formacione që nuk i njohim, ka shumë pasuri arkeologjike që s'janë zbuluar ende, që meritojnë të vizitohen, që meritojnë të zbulohen, që meritojnë vëmendjen tonë, sepse në fund fundit na bën krenar. Ju falenderojm gjithsesi që ishit sonte me ne, që na ndoqët në këtë emision. Ju kujtojmë se e marta është mbrëmja e duelit në televizionin shqiptar. Natën e mirë dhe mirupafshim.